edhe 10 minuta, besoj kena me konë live, për shojmë Gencin me Rigonin. Go, look any. Këta jënë të lujtë msheftas me top, cili përshuton topin ma larg. Oh, pasta. Pedeni ma herët për juve që na keni përcjellë, keni po dhe live. Quizin edhe atë lojën të këcy bani hap. Për pak jena live, mrena 10 minutave, besoj ka me fillu loja, na pjollojna me një muzik. If you have it from Republic, you know what to do. Either A or D, Jax. Yeah, so stress here. Really? It's not that much Okay, then it's expensive. B, bro. I think it's B. Yeah, B. Lock in B. Us or? No, I think it's A, man. I think it's B. What do we do now, Admin? We split? You need to choose only one. Okay, Can we I- choose this answer. Ciao then. Let's go A. So final answer A. Yeah, go. That's right. Good job. Ah, you see? Skin. I'm a master. What do you think, Jax? C or A. Well, you choose now. It's your choice. C. Okay, let's go lock in C. Team, so final answer C. Yeah. Let's try it. It's wrong. Who paid for this one? Oh. Hellraisers or Astana? B. Hellraisers, yeah. I think it's Oh. B. Was Astana? Or Astana played that? No. B, Hellraisers. B. Lock in B. Yeah. B. 2014. Yeah. Good job. I think copyright issues with artwork. Let's go with D. I don't know. I don't know this You question. don't know? Yeah, it was because Yeah, of copyright I issues. heard something about this. Good job, good job. It was €5 at the beginning. Now 5k. Oh. It's this rocket, but This is rocket. Yeah, that's right. And from which map? a rocket. Nuke maybe? But it's new. Nuke, I guess. On Nuke you have nuclear plant. There is not so much military stuff as I know. Military stuff. Is it official map? Yeah. Yeah. It is competitive map right now. Mirage maybe. They have tanks. Oh? Inferno? Oh yeah, could be Inferno. Inferno. And where exactly? A site, huh? Or I don't know. By the tanks maybe? Where is tanks exactly? City spawn. City spawn. No. But I give you point for Inferno. That's It's right. A site. It's B side coffins. Oh. But I forgot. we need time we found map at least. But you get full points, so. it's Oh. okay. I would remove Vertigo again. I hate this map. And I would bring back train again. I would remove overpass and bring train. So train is your favorite map? Yeah. And remove overpass. Not favorite, but I would remove those maps. And welcome back, ladies and gentlemen, to Republic Season 3, into our second match of the quarter-final day. We have just seen Mao's NXT come crashing out to X-Mad Lions as they progress to the semi-finals. And now we'll decide who will be the next team that goes on to face those main two squads. I'm the Eternal J. I'm joined by Dwayne for today's proceedings. And this one is going to be, I think, a banger. I would imagine so as well. Both of these teams narrowly on the top 20 on HLTV. Both have been able to find a lot of recent success, but maybe you'd have to say for Forza, the recent success is in a row.
Absolutely. So for those of you who don't know what the match we're talking about, of course, it's Forze versus Bad News Eagles. Forze in particular have been on a tear. I'll take a look very quickly at the playoff bracket and show you exactly how things look at the moment so you can see exactly how the X-Mad Lions have made their way forward into facing up against the likes of Ecstatic. And of course, the 2-0 series against that Mouse side made it look pretty easy. So again, our second match of the day will be Forze versus Bad News Eagles. So back into the conversation about this matchup, Forze especially looking pretty hot stuff at the moment. They are on a, what are we on, like 5 series now in a row? 6 series now in a row? They've just been beating everybody they face. And it's come down to a recent resurgence of form. Obviously, things have been quite positive for the last month or so, but they are, at least recently, on a huge winning streak against some very good level teams. And even with the lineup that we've got in front of us, Zorti's been playing really well this event, Xiaofi too, Jerry's been involved with the action, and there's the streak, there's the idea of who they've been playing. Yeah, and take a look at those last 3 results, especially against Enterprise, 9Z, and Sinners. 2 0s against all 3 of those guys. They haven't lost their last 6 maps, so they're coming into this one on real hot form. And that makes me very excited because, honestly, I was doubting Forza quite heavily over the course of the major and coming into the major and seeing what they did prior to that point. But ever since then, they've taken that momentum and they've done some real good work with it. Keep in mind, it's actually 8 maps, right? Because that VP Prodigy game that went 2-1, they lost the first map and then bounced back in map 2 and map 3. So to have a streak of 8 maps in a row is kind of ridiculous when, to be honest, Jay, there aren't that many that have even been close. One team that you could compare them to would be the Bad News Eagles, if only because they've come from very similar positions. Both squads played in the PGL Major in Antwerp, and they actually took each other on in one of those best-of-1 results. So we have seen these 2 teams again sort of make an unlikely run to that tournament, make their unlikely run to the pinnacle of the mountain. And unfortunately for Bad News Eagles, it hasn't quite as translated to as mumuch success as it has for Forza lately. After the major, you mean? Yeah. It's difficult to weigh it up because look at what Bad News Eagles have played after the major. They got invited into the Pinnacle Cup 4 event. They lost to Ecstatic, a team that they've struggled in head-to-heads against, and they've played REPUBLEAGUE, and that's it. The sample size is so small with the lack of events, whereas for Forza, they've been playing quite a few events after the major. That's what I'm saying, though. There hasn't been many results to give BNE the benefit of the doubt and saying, listen, they've done real good stuff after the major, which you can say that for certain in the case of Forza. Obviously, the 6-match winning streak is a perfect example of that. And in general, in the head-to-heads, they've also had a lot of great results above this BNE side. Of course, we mentioned that best-of-1 at the major, 16-7 over on Inferno. We've also seen best-of-3s go their way in Giraffa, for instance. The last match was the Pinnacle 4 Series 3 match, in which the side known as Blink back then actually were able to take a series above this Forza cap. But in general, we're talking about 11 wins to 6 over to the favor of Forza in their history. And keeping that all in mind, the 6-map winning streak, the fact that it's maps in a row, 8 on the trot from Forza, and then you look back at those head-to-heads and think, oh, they've lost a best-of-1, they've lost a best-of-5, they've only won 1 out of 4 best-of-3s. There's not really that many positives coming forward for Bad News Eagles, so for them, they are going to be the underdog in this series. It still doesn't mean they can win it, though. Yeah, it's going to be tough. Very, very tough matchup in this one. I'm actually kind of like pinning the favourites as being Forza in this context, just because of the run of form being as fantastic as it is right now. There's not enough data for me to just truly say that Bad News Eagles are favourites in this matchup, but hopefully they could sort of force out a victory in the veto basis. So walk me through this one. Both teams love Dust 2, so I wonder how that's going to pan out. Vertigo and Overpass as bans, no surprises there at all. For Forza, they don't mind a bit of Nuke, they don't mind Mirage, so they go into that Nuke. And for BNE, you wonder, do they go Dust 2 or do they go Ancient? Do they go Curveball? Yeah, you imagine that Dust 2 would be floated towards the very end of it, and indeed Mirage will be picked in for them. I do have my reservations about Mirage being a pick-in against the likes of Forza because they have such a great map of it. It's one of their highest played maps in the pool. Not their highest one, but they have got a lot of experience towards it. And actually, Bad News Eagles don't even want to try their hand at Dust 2. Inferno will be the last map of the series, and well, remember what happened the last time we saw Inferno. 16-7 win for Forza there. I'm surprised that we've gone this sort of way, but at the same time, BNE know we've struggled in best-of-3s. We've struggled in head-to-heads. Let's not give that chance of Dust 2. Both teams love it, but in this sort of circumstance, go a different direction. Go to Inferno, something that they've been prepped for and something that they can look back at of that major result and go, okay, what were our struggles? What were our weaknesses? How can we work on it coming into a series like this? I do think the bigger concern for BNE, though, is the fact that they've got 2 relatively decent maps over on the part of Forza as the first 2 in this series. Like, I take a look at the Mirage pick, for example, and I don't feel like there's enough great results for BNE to truly say it's a fantastic map in the last 3 months. Forza, however, much like how we have the X-Mad Lions saying there's an outside chance they take a 2-0 in that last series, I think there's an outside chance that Forza could do the same right here.
It would make sense. Again, you look at all of the results that have come through in the group stage Republic, 2-0 against Imperial, 2-0 against Sinners, 2-0 against Enterprise after that loss to Mouse NXT. It has been a lot of one-sided games, so I want to give the benefit of the doubt this time around that B&E can take a map, but the 2-0 potential is always there. I don't know. I do feel like I'm going to predict to be the 2-0 fashion here for Forza. I mean, I take a look at the last map. Ekipa Forze e ka bo remove Vertigon. BNA overpassin si gjithmonë. Forze e ka pik mapën nuke, që ka me kon mapa e parë, ku kanë mundesh të dy ekipe. BNA e ka pik Mirajin mas nukës. Forze e ka bo remove Ancient. BNA remove Das 2. Edhe Decider është Inferno. Sot kena mi pas 3 mapa shumë të sakta, po shpresojmë që mos me dalin mapën e tretë heq, po djemt me arrit 2-0 fitore edhe mu hakmer ndaj ekipës nga Rusia Force Team. Shumë shpejt ka me fillu edhe knife round, po presim deri sa gjithçka është live in game. Good luck, have fun për BNA. Mos të harroj me cek që edhe ekipa Forze, njona pej mapave të preferume tënë është nuke. Janë shumë të rrezikshëm në nuke, po edhe djemë tonë nuk ja lojnë keq. Peshojmë aty edhe një restart round. Besoj që knife round nështë ka përfundu. Edhe gjithçka është live. Bad News Eagles kundër Force Team nga Rusia. Djemë tonë në City Side, ekipa kundërshtare në T-Side. Rigon Synops në ramp. GX me dual beretas pranë hat këtu. Në orvi aty e gjivdeke nga Genci. Vjen edhe killi i parë i Gencit, 5-4 situata për Bad News Eagles, vazhdon ekipa kundërshtare në drejtim të hatit. Vjen edhe killi tjetër i Senirit, po ashtu edhe i Zërtës në flatrën. 4-3 situata, 1 minutë 25 sekunda këtu Sinopsi e gjevdekën nga Zorte. Zorte deri më tani me një double kill të shpejt. Kensi në pritje pranë hatit, Jerry po ashtu pranë tyre. Me një lojtë të qetë, po presë në lobby position këtu ekipa Forze. GX së bashku me Senerin ka vendus me bo një push të letë këtu. Ta shojmë Gencin. është i vetëm Genci tani, vazhdon me një push në drejtim të lobit. Peshojmë tresha kundërshtare, veç kanë arrit me dal jashtë aderës edhe me një loj. Shumë silence arrin që ta gjerë rrugdaljen për në B-side. Vazhdon edhe plantimi i bombës nga Zorte, Rigononën tjetër po vjen me këtë rampush edhe me këtë super one tap në Kensin. Zorte me triple kill, dere më tani Seneri sakte ka infon për Rigonit. 2 me një situata, baba qazim këtu. Senerion, GX në ndim të ti, i vetëm është zeri. E arrin killin dhe Senerit, por Gencion i dashur me një trade të shpejt eliminën Gjerrin edhe vazhdon diffusin ndaj bombës. Double kill i Genci, double kill i Senerit edhe një kill i Rigonit. 1-0 për BNN. Let's fucking go, ekipa on fire. E kena edhe një replay këtu të shpejt. Gjeksi sakt me këtë kill, pashtu edhe qaza jon i dashur, por Zorte arriti një triple kill në këtë round, po që Seneri me këtë kill të shpejt dhe Genci me këtë trade ndaj Gjerrit arrin që të kem pikën e parë në mapën dhe nuk e këtu. Vazhdon një loj agresiv aty Forze, peshojmë edhe një full bite e ekipës kundërshtare. Në anën tjetër, Rigoni i vetëm në vend, a ka me pas një rotate këtu prej Rigonit direkte në secret, apo jo. Vazhdon aty hedhja e utilities në drejtim të A-site-it, i vetëm Sinopsi në top hot position këtu. Kensin në Sinopsin, GX në Gjerrin, Rigon në Kensin, flatrën në anën tjetër. Shalfi në Rigon, GX në Zorten dhe përfundon që s'ka 2-0 për BNN. Rinë gjallët ekipa jon.
Just saw how quickly those rotations. Edhe pse ishte një rrezik këtu për djemt. Një super execute për ekipës nga Rusia e pata dhe vet. Në top hot me një molotov në drejtim të sajtit po ashtu me një smoke në main dhe flesha gjithandej. Vazhdoj me raundin e tret. Synops Jax në drejtim të sajtit i vetëm merceneri në ramp Flatro me Rigonin atje në outside. Vazhdoj me këtë aksion. Baba Sinqe e gjen këtë kill në gjerin. 5-4 situata me njerë këtu shumë shpejt. Peshojmë Synopsin me një nade aty në drejtim për në outside. Flatro me këtë super. Double kill të shpejt. Rigon në ndim të ti. Vazhdo në aksioni. E gjen edhe killin tjetër Rigon. Ni vetëm tani shelfi. Flatro, Rigon, Synopsi. Besoj që kanë këtë info dhe po presin në drejtim të single doorit këtu. Peshojmë Synopsi nuk lëviz po pret në drejtim të derës. Shelfi me këtë one tap eliminon Synopsin. Vazhdon Shelfi i vetëm në anën tjetër Seneri pra në rampës po afrot këtu në kërkim të ti dhe 3-0 për BO3. Përsëri një lojë shkëlqyer e djemve edhe pse e pom që ekipa kundërshtare kem full iko. Veç një vdekje ndaj Synopsit me atë one tap prej Shelfit, kurse 4 shat tjetër arritën që të kenë një ekonomi të mirë për raundin tjetër. Vazhdoj me raundin e 4. Peshojmë Genci këtu me këtë lojë agresive në main pra single doorit. Në anën tjetër Shelfi përsëri në të njëjtin pozicion këtu. Synopsi arrin se ta ketë këtë kill ndaj Shelfit. Seneri me këtë tag 10 HP për gjerën një hedhje e gjylës aty. Baba Qazim. Synopsi në anën tjetër 5-2 situata, 4-2 tani. Arrin Nordhi të ketë një 3 ndaj Senerit këtu në deep ramp. I vetëm Nordhi por shëndetet edhe ky prej Synopsit. Mos harroj me cek edhe pak. Kena me hek komplet Majlinda Kelmendin prej lojrave olimpike. Peshojna Babon Qazim Senerin tonë në hedhje të gjylit në 400 metra largësi. Nuk ka normal. Qalza joni doshur me këto nejda. I sakt si me lujt basket prej 99-ës. Vazhdojmë aksionin i vetëm Kensi në kërkim këtu për Synopsin. Por një pozicion i dur aty i Sinqes. Nuk e ka infon Kensi, nuk arrin që të shes Synopsin. Por tani është një rrezik këtu, ta shojmë a ka me pos këtë info Sinqe për Kensin apo jo. 30 sekunda të mbetura. Një timing shpëton për pak këtu Kensi. Vazhdon Kensi përsëri. Synopsi këtu arrin edhe killin e 4. Karlo joni doshur me këtë quad kill. Arrin pikën e 4 për BO3 këtu. Peshojmë edhe njëre këtë replay. Synopsi me një kill në single door, një push i ti në drejtim të rampës. Me këtë wall bang Baba Sinqe dhe killi përfundimtar aty në drejtim për në heaven ndaj Kensit. Jemi në raundin e 5, 4-0 për Bad News Eagles. Peshojmë Flatro me një ndryshim të pozicionit të ti. Një molotov i Synopsit. Po afrot pran hatit, në anën tjetër peshojmë Jerry ka rrit që të afrot këtu pran mainit. Po vjen edhe një flash në drejtim të Gensit. Full blind Genci, vazhdon Jerry. GX apo është Flatro i sakt në këtë super kill ndaj Jerryt. Vazhdon Synopsi përsëri me këtë push. Në anën tjetër peshojmë ekipa kundërshtare kanë arrit që të kenë full kontrol të B-site-it. Vazhdon djem këtu, Rigon me këtë super one tap. Zorte në Flatro, Nordhi në Senerin, i vetëm tani Genci. Rrezik këtu, 3-3 situata. Një smoke në anën e majtë të Gencit. I afrot edhe Synopsi për në ndim ndaj bashkëlitarit e ti. Rigon me këtë push, nuk arrin të ketë këtë kill. Shelfi me Nordhin të sakt në killat ndaj djemve tonë edhe vjen
pika e pare e ekipës Forze. Nice try prej BNS. Unlucky këtu. Një lojë shpejt, një rush I shpejt aty në drejtim të ventit. Ishte një split, 2 lojtar të Forze në outside, kurse 3 tjerë në drejtim të ventit ku arritën që të kenë edhe një plantim të bombës aty në B-side. 5 raundit të luajtura deri më tani, vazhdojmë raundin e 6, peshojmë zërte me këtë AVP tani në këtë raund. 4 e keja tjerë për Forzat, 9 tjetër Jax me AWP-n e ti dhe 4 shja tjetër me nga një M4 Silencer. Përsëri një dysha aty e ekipës Forze në drejtim të garazhës. Peshojmë edhe Kensi është afru këtu në drejtim të smokit, rrezik për Flatrën. Nuk e ka infon Flatro. Arrish të ketë këtë entry kill Kensi ndaj Flatrës. 5-4 situata për Forze. Vazhdon Kensi rikthit këtu në pozicion të garazhës, Sinopsi në kërkim të tij sak babasinqe. Peshojmë edhe lojën e shpejt në drejtim të Sënerit. Arri Sëneri që të ketë vetëm një kill në xherrin, kurse Shelfi me njerë me një 3 ndaj tij. 3-3 situata I vetëm tani rigoni në ti vend. I habitur këtu baba shfule. I sakt Norvi me një one tap në rigonin, rrezik tani për Sinopsin. Ka me arrit këtë kill. I vëmendshëm lojtari Shelfi. Edhe kjo me një frizur unike si mishti, gishtat në shtiker. Respekt edhe për Shelfin. Nice try prej Sinopsit, rrezik I madh ishte edhe për të. Është një pozicion I palakmushëm në vend aty. Po vjen edhe pika e dytë për Forze. Peshojmë Genci në tentim për një save këtu. Në deep ramp aty GX I vetëm, por nuk e kam vendos ekipa Forze që ta ndjekin Gencin edhe vjen pika e dytë e ekipës kundërshtare. Ta shojmë edhe këtë replay, unlucky për Flatrën, e pamat push shumë të shpejt të Kensit në drejtim të smokut. Norvi me këtë kill në rigonin, Shelfi në Sinopsin dhe 4-2 rezultati. Me njerë një dëmtim I madh I ekonomisë për Bad News Eagles, 4 pistoleta në këtë round, GX I vetëm me një AVP që arriti ta ketë një save. Vazhdojmë aksionin Sinopsi me këtë lojë agresive, Sëneri në anën tjetër arrish të ketë këtë kill ndaj Norvit. 5-4 situata për BN. Ta shojmë Flatro ka këtë info për lojtarin kundërshtar aty në outside. Kensi arrin që të ketë këtë trade, Flatro me këtë super headshot, Shelfi I sak ndaj Sënerit, double kill I Shelfit. Vazhdon Shelfi me këtë lojë agresive aty në drejtim për në side. 3-1 situata për Flatrën, I vetëm është Flatro. Peshojmë një rotation të ti shumë të shpejt këtu në vend. I vëmendshëm është Gjeri, rrezik për Flatrën, vjen një flash aty. Flatro nuk arrish të ketë një double kill të shpejt. 4-3 rezultati. 3 pikë të fituara radhazi për ekipës Forze. Mos të harrojmë edhe njëre me cek. Është mapa e tyre e preferuar dhe nuke. Po vjen edhe kjo replay shpejt këtu. Sëneri me atë kill të sakt, por lojtari Shelfi arriti që të gjej një rrugdalje dhe të ketë një double kill të shpejt në drejtim të sajtit. Vazhdojmë me raundin e 8, peshojmë aty gjerë një miss shot I Gencit në të. Një kërcim I ti nga Silo, direkt pran mainit këtu në outside. Flatro I vetëm në garish position. Rigoni në ndim të ti pran mainit. Arrin Jerry këtu me një lojt të shpejt që të afrot në secret atje. I vetëm tani baba shazim këtu në top Silo. E arrin këtë kill ndaj Gjerrit, në tjetër Sinopsi me Gencin.
Kensi në senerin atje në B-side. I vetëm është zorti këtu në lobby. Peshojmë në low HP këtu Kensin. Arrin edhe killin tjetër Kensi. 3-2 situata për bënin. Vazhdon Sinopsi në kërkim të ti. Po ashtu edhe Rigoni këtu në single door aty pran B-side-it. Rigon me një kill të shpejt në Kensin. I vetëm tani zorte. Po vjen edhe plantimi i bombës direkt në A-side. E arrin një plantim të bombës zorte. Peshojmë Rigoni aty me një bait për Sinopsin, por që ishte e pafat. Super round i për në es. Po vjen edhe pika e 5 për djem ton. 5-3 për Bad News Eagles. Me këtë kill të flatrës, ku arrin që ta përmbyll edhe këtë round. Peshojmë edhe një herë këtë replay. Sinops, Jax, Seneri, Kensi me këtë double kill, Rigon në trejt e ti dhe flatro në përmbyllje të roundit ndaj zortës. Vazhdojmë me roundin e 9. Përsëri një AVP për zortën, 4 EK-ja të lojtarëve tjerë. E njëjta gjë edhe për bënhen. Peshojmë Shelfi, ka vendos ta ketë një round të shpejt këtu në drejtim të single door-it. Në anën tjetër Rigon nuk arrin të gjejë një kill këtu në outside. I vëmendshëm Kensi tregot i sakt ndaj Rigonit. Sinopsi me këtë trade. Flatro e gjim vdekën outside. GX në gjerin atje. 3-3 situata. I vetëm është Kensi këtu në city position. Kurse 3 lojtar të kundërshtarëve kanë arrit që të afron pran garajës apo city boxit. Sinopsi me këtë poshtë të shpejt në Kensin. GX në Norvin, i vetëm zorte. Vazhdon zorte në kërkim të ndonjë killit këtu, përsëri me AVP-n e tij zorte. Kurse GX me Sinopsin me double killat e tyre dhe Seneri këtu në pritje të tij pran sekretit. 40 sekonda të mbetura, vazhdon zorte në kërkim për ndonjë kill. 3 me një situata. E ndëgjon Seneri zorten, vazhdon zorte me këtë lojë të shpejt. E ka infën qaza, një molotov në drejtim të Senerit. Vazhdon me push të shpejt Baba Qazim. 6-3 për Bad News Eagles. E shpëton ekipën aty në outside position Kensi dhe po ashtu Sinopsi mat push të shpejt në lobby ku arriti që të ngjitet në stairs direkt në silo dhe ta ketë killin tjetër në outside atje. Peshojmë Sinopsi i sakt në Kensin, GX në Northern dhe Baba Qazim me këtë push të shpejt close application për trunin e zortës. Vjen edhe tactical timeout i par në këtë map është nga ana e ekipës kundërshtare. Dështë ta ka me pas një lojë të shpejt prej Forze, sepse e provun me lojë të nga dalt apo një split aty, por në secret nga outside me 2 lojtarë të tyre dhe 3 tjetër në drejtim të rampës. 6-3 rezultati për ekipën ton, jemi në roundin e 10 tani. Të shojmë djemt a ka me pas ndonjë setup prej tyre apo ka me qenë gjithçka një round default. Vazhdon Genci këtu në Heaven, Rigon me Gencin, Sinopsi pran deres. E ka info Sinopsi për në outside atje. Peshojmë 4 lojtarë të ekipës Forze në drejtim të secret. I vetëm Sinopsi arrish të ketë këtë kill. Baba si që nuk dalet. Një lojë shpejt e Sinopsit në çdo round. Gjerri në flatron. 4-4 situata. GX këtu në Heaven position në kërkim për ndonjë kill ndaj ekipës kundërshtare. Rigon me këtë kill. Gjerri me zorte në Sinopsin dhe Rigonin. GX në Gjerrin. 2-2 situata. Zorte i vetëm në secret. Kurse Shelfi ka shurrilion i dashur pranë rampës, po pret aty me një flank play apo me një larg play. Është drejtuar tani në Under Heaven ku arris të ketë këtë kill ndaj Senerit.
I vetëm tani Genci, 50 sekunda të mbetura. Të shohim Gencin, a ka me arrit këtë kill ndaj Shelfit. E ka infon Shelfit ndaj Gencit. Miss shot. Aty për pak, sa të ketë një wall bang për i Gencit. Peshojmë zërte, po pret për bashkëtarin e ti. Edhe me këtë fake step aty nga Shelfi arrin zërte që të ketë këtë kill ndaj Gencit dhe vjen pika e 4 e ekipës Forze. Të shojmë edhe këtë replay, sinopsi me këtë super entry kill, rig gun në Northern, por eliminime të një pas njëshme nga ekipa Forze ndaj Bad News Eagles. Vazhdojmë raundin e 11, për sëri një lojë shpejt në drejtim të Secret atje. Kësaj radhë është Jerry së bashku me Kensin. I vetëm Norvi me një lojë të qetë pranë red boxit është me C4 atje. Kemi vetëm 3 pistoleta, një AVP të Gensit dhe një M4 të Sinopsit në këtë round. Peshojmë Jerry vetë se ka rrit të futet në vend, kurse Kensi këtu në window me këtë one tap në Sinopsin. 5 me 4 situata për Forze. Vazhdon ekipa Forze atë në drejtim të B-side-it. Një huge damage në flatron. GX i vetëm me senerin pra rampës, kurse Rick gun flatro pram ventit aty në pritje të ekipës kundërshtare. Po tërhiqen prapa ekipa Forze. Peshojmë Shelfi përsërime një flank play aty në Heaven, kurse treshja tjetër në drejtim të menit. Vazhdon aksioni, Rick gun me një one tap. Rick gun aty për pak që të ketë një double kill. Vazhdon Norvi me këtë push të shpejt. Jerry në flatron e ka një kill. 4 me 2 situata për Forze. Vazhdon edhe plantimi i bombës rrezik për Senerin. Përsëri ky pozicion i vështirë, por një kill i saktë i Senerit. GX në anën tjetër, 2 me 2 situata. Vazhdon një rotate i shpejt prej Senerit aty në drejtim të Secret. E ka një info për Gencin, ekipa kundërshtare. Shelfi së bashku me Norvin. I saktë këtu Shelfi në Senerin. Nuk ka mbet asgjë për Gencin. Vazhdon prapa Genci për një save të AVPs në raundin tjetër, sepse e pa mundur të ketë një klash kur dy lojtarët si Shelfi dhe Norvi e patën infon për Gencin që ishte në single door aty pranë lobit. 6 me 5, një ngushtimi rezultatit. Peshojmë edhe këtë replay të shpejt të Kensit. Norvi me këtë trej ndaj Rigonit, unlucky për flaturën, nuk arritit paktën që të eliminoj Norvin aty me pistolet. Nos tarroj me cek, lojtari Shelfi deri më tani ka pos impact killa në çdo round. Një loj e shkëlqyer, na duhet me thonë. Lojtarit kundërshtar Shelfi vazhdon loja shpejt me një rush këtu në drejtim të A-side-it nga Forze. I vetëm Rigoni, por së bashku me të GX. Rigon nuk arrish të ketë një kill. Kensi me double kill. Shelfi pashtu dhe zarte në eliminim të Sinopsit, ku barazot që s'ka 6 me 6. Ishte një IK round, por një AVP save e Gencit që nuk arritën djem që të kenë një setup të sakt. Ishte e vështirë aty, e patë dhe jo mishte dashamir për Rigonin dhe Gencin në A-side, sepse loja e shpejt rash në drejtim të A-side-it nuk i la djem që të pozicionon apo të bojnë ndonjë fake. Vazhdon Kensi aty, më falni, sikur se në çdo round i vetëm në outside position. Rigon këtu në top hat, flatro ka rish të eliminoj Kensin pranë mainit. Sinops flatro GX në A-side këtu në pritje të kundërshtarëve, nuk e ka po armën e Jerrit ende. Gencion i dashur
Peshojmë Gjerrin është inside në hat. Shelfi në single door, Zorte por i kthehet dal nga dal aty nga outside direkt në lobby, kurse Norvi është në ramp position duke prit për ndonjë push të Senerit. 5-4 situata për PNN, po pret Genci aty për ndonjë lëvizje të kundërshtarit. Arrin se të ketë një kill këtu Genci në Gjerrin. 5-3 situata për PNN, një smoke në drejtim të mainit. Rigon me këtë off angle, ta shojmë këtë aksion. Vazhdon loja shpejtë, Sinopsi e arrin atë kill. GX me njerë në trade për Rigonin, i vetëm tani Zorte me 30 HP, apo më falni është në 60 HP. 30 killa njeri me bo, me fry, si para 3-4 dite, rëzik me bojt fryma, këtë lojtar me hup në përtelat rrymës në nuke këto, apo Obilishi i Kosovës. E përshëndesim edhe Zortën, e lusim edhe nanën e Zortës për ushqim, najfar brumi apo najfar pite, se do me shku djali poshtë 30 kila njeri. Arrin Zorte ta ketë një save këtu të AVP-s, flatrën në kërkim të ti, por që nuk arrin ta eliminojnë Zortën. Ta shojmë këtë aksion apo këtë replay të djemve. GX këtu i sakt me Sinopsin, me këtë double kill të Gencit. Eliminim direkt i ekipës Forze dhe Zorta atje në save të AVP-s në deep position T-spawn. 7-6 rezultati për Bad News Eagles. Po vjen edhe një boost këtu për Zortën. Në anën tjetër peshojmë edhe në silo, kemi Gjerrin atje në ndim të bashkëtarëve të tij. Rigon në top hot position për sëri. Më falni, ishte Norvi ai cili gjintet atje në silo. Sinopsi tani më në ndim të Gencit këtu pranë mainit. Peshojmë vetëm 2 lojtar të Forze në kërkim për ndonjë kill këtu. Vazhdon flatro, arrin që të ketë një kill të shpejt në Norvin. 5-4 situata për PNN. Rigon aty e ka infon, por peshojmë ekipa kundërshtare nuk ka bën ndonjë push të shpejt në drejtim të sajtit. Double kill i saktë i flatrës. Gjerri i vëmendshëm në Rigonin, Gjerri me këtë double kill, po ashtu edhe në Sinopsin. 3-2 situata për ekipën Forze. I vetëm tani flatrën në main, kurse Seneri këtu në under heaven position. Peshojmë Shelfin, i vetëm me 8 HP, vazhdon flatrën me një masakër të shpejt. Triple kill i flatrës, Shelfi në flatrën tani me një trade. Shelfi i sakt në double kill edhe në Senerin. Barazohet Mish dhe Dashamir për sëri që shka 7-7. Rëzik për djemë, sepse nuk kemi ndonjë ekonomi të mjaftueshme për ndonjë AVP apo M4 të djemve. Peshojmë Kensi me lojnë e ti Dinok atje në outside, tu bo pusha në për smoka. Në gjdo round i pa përshtatshëm ky lojtar. Vazhdoj me njëre me këtë aksion, është raundi i fundit këtu pranë half time-it. Flatro në secret position, Rigon në ndim të ti pranë mainit. Po pret me këtë flash GX me një bait shoot atje. Vazhdon Kensi, arrin flatrës të ketë një kill këtu ndaj Kensit. E ka infon ekipa kundërshtare, një flash i sakt në flatrën. Arrin të ketë një kill atje. Baba Gens, Janol, Sjalica Zortës. 4-3 situata. Shpresojmë këtu të paktën të kemi pikën e fundit në favorin ton. Një one tap i sakt i Gencit aty në drejtim të Zortes. Vazhdon Gjerri me Norvin, po ashtu Shelfi aty në main. GX e ka këtë info, por rëzik këtu nuk arrish të ken kill nda Genci dhe Sinopsi i sakt me këtë double kill të shpejt dhe shpëton Genci, por nuk ko që shpëton ma shumë. E ka vendus Genci me bu pik. I sakt Shelfi me këtë double kill të shpejt. Se nere në
Kërkim të tillë 8-7 për Bad News Eagles. Just since the half at round 15. 8-7 though, Forze in with a nice great half after the break. Një round i saktë i Sinopsit me double kill të shpejtë dhe pashtu I kill i parë që ishte në fillim të roundit prej flatrës. Peshojmë edhe njëre e kemi një lojmë sheftas me top këtu nga REPUBLEAGUE. Rikthehemi pas pak me qëtë dashamir, mos u largoni. Kemi 2 minuta pauzë. Тихо. Он слева от дефолта. Направо чуть-чуть. Вот. Все, Эй, убил, но в голову на нахуй. Вниз. Еще ниже, стреляй. Еще убил, все нахуй. Он сзади. Назад, повернись. Прям... Не стреляй ты. Понял? Самый право. Сзади, прям сейчас сзади тебя. Левей. Стал ниже. Левей. Жми. Нормально. 50 хп снес. Молик даешь? Промазал, нормально. Живи. Вниз, прицел, вниз. Левей. Один хп у него, слева. Давай. Ой. Он беги назад. Сука. Скажу, когда стрелять. Он смог кинул? Я скажу, когда стрелять. Чуть. На Е, все, дэп. Чуть-чуть правее. Еще правее. Это мне не сказал. Хорошо. Бомбу. Прицел вниз. Нет, слева, стреляй. Налево беги, стреляй. Стреляй. Правее. Тихо, нормально. Перезарядку жми, не ссы. Просто двигайся вправо-лево, как мутант. Перед тобой прям. Можешь Е нажать. Налево прицел. Он на тебя смотрит. Левей. Одна хп у него. Прям направо. Прицел. Сука, кирпик купил. Убил ты его убил. Еще левее. Искра. Нащупал искру. Прицел чуть левее. Нет, чуть левее. Просто левее. Вниз. Правее. Чуть левее возьми. Налево. Все. Чуть-чуть, пару пикселей. Ниже и жми, стреляй сразу. Стреляй, левее чуть-чуть. Да сука, я заебал. Подожди, нажми двойку. Возьми пистик. Направо, прямо перед тобой, направо, стоп. Левей, стреляй. Блядь, двинулся. Бегай. Хорошо. Убил. Он за малых шифтом, на малых шифтом, ты прям правее прицел. Направо, сейчас лэц бежишь. Все, ставь пачку. Вперед, беги вперед, он бомбу ставит. У тебя киты есть. Он поставил бомбу перед искрой. Все, направо прицел. Все. Двигайся, тебе надо встать. Чуть лесенка перейти. Стоп, назад, вниз, мышку, 90 градусов вниз. Приканул. Вниз, прицел, ты на небо смотришь. Жди, у тебя киты будут, нормально. Все, давай, дергай. Нормально. Хорош. On each side have their respective stars in the first half. It was Forze's Shelfie that led the charge for them, down by a single round at the end of their T side, and with their CT side coming up now, Dwayne, this is his moment to really shine. Of course it is. This is the best map in Rikthehemi pas këtij halftime 8-7 për Bad News Eagles. Jemi vetëm një pik e përsi ndaj ekipës kundërshtare. Peshojmë Sinopsi po afrohet këtu pranë hatit. Kemi një play aty në drejtim për në A-side të djemve i sakt. Ky call nga Babasin që plantot edhe bomba gjithçka në kontroll të BNS. Të shojmë këtë retake të ekipës Forze. GX me këtë super kill. GX me double kill. Sinopsi në anën tjetër. Vazhdon aksioni këtu. 5-2 situata për BNN. Një luft e madhe po ndodh në heaven position. Shelfie me këtë one tap në qazën, close application për Senerin. Nice try prej qazës, një kërcimi let aty. Rigon me njere me këtë eliminim të shpejt në Shelfin. I vetëm Jerry në CT position për ndonjë save të Kevlarit, por nuk arrin që të kenë ndonjë save sepse Baba Shfule i ka mush hunt edhe nuk ka që nol vllon ton nga Zvitra. Fitot edhe raundi i parë pas halftime-it. Peshojmë edhe këtë replay. GX i sakt me këtë double kill. Shelfie me një one tap në Senerin. Rigon me një trade të shpejt në drejtim të tij dhe eliminimi i fundit në City spawn atje ndaj Gjerit
nga Rigonman. 2 smoka të hedhur në drejtim të mainit në outside. I vetëm Rigon po vrapon pranë secret room atje. I vetëm po bashfule vazhdon në mënyrë të qetë në drejtim të sekretit kurse peshojmë Sinopsi dhe treshja tjetër në lobby position me një lojë të qetë. Gjex me flatron pran lobit, Seneri po afrot këtu në ramp me Sinopsin, po presin djemt për ndonjë push të ekipës kundërshtare. Në anën tjetër peshojmë edhe Norvi me një smoke. Ashtë dën ajo hedhja e smokut nga Norvi në drejtim të single doorit. Është Jerry dhe Norvi pran A-site-it. Peshojmë Zorte me Kensin. Kam vendos me bu një double pick këtu në secret. Rëzik për Rigonin. Arrin Rigon me këtë kill. Nuk e ka info tjetër Rigon. Rigon këtu. Zorte i sakt në Rigonin. 4-4 situata. Vazhdon loja në drejtim të A-site-it. GX me këtë entry. Zorte në Sinopsin. Gencion flatro në Norvin. 3-2 situata për pënen. Zorte për sëri me këtë spam through the smoke. Arrish të ketë një double kill. Dere më tani triple kill i ti prej sekretit. Zorte aty me 4 killa. Qka po ndodh me djemt në këtë round? Unlucky dhe për Senerin. Ishte një dink nga Zorte. Kemi Senerin. Po si mos me kun hiq. Vesh non HP i kanë me baba qazim. Moju baba jon mos sulqo. Një wallbang i Senerit. Vazhdo një diffuse atje prej shelfit. Në në tjetë Seneri sakt me këtë wallbang. Baba qazim. Të shojmë, a ka me postajmë. Nuk ka ko për Zorten. La kunoqe për 30 killshin e ekipës kundërshtare. Ku arriti që të ketë një ace. Nuk ka faj. Nuk ka faj. Trunin e këfilt atje Zorte. Tu hungër dhe shpem perime. Aty këtu naj salot. Peshin e dhe vet. Na me 3-4 porcione misht bardh. Shnislat vichit që baba fshtir mukun kash shpejt. Apo kash sakt në killat si kur Zorte. 17 killat të këti lojtari, full carry prej ti, por mos të harrojmë edhe shelfin që ka pos shumë impact në gjdo round, na duhet me thonë, me flank playat e ti, apo larg playat. Kurse në anën tjetër, GX kemi aty me 16 killa, Sinopsi me 14, Seneri me 12, Rigon me 10, kurse Flatro me 13. 10 me 7 për Bad News Eagles, vazhdojmë me roundin tjetër. Një ekonomi e dobët e ekipës kundërshtare Forze, kurse djemë tonë me 2 me këtena, apo 3 me këtena dhe 2 EK-a në këtë round. Po vjen edhe një boost për Kensi këtu. Ka me qenë një rëzik i madh nëse kam vendos djemë me bu një push në drejtim të rampës. Vazhdojnë aty Sinopsi me një nade në drejtim të mainit. Më duket se e kam vendos tani më bën eja për në ramp. Vazhdo loja shpejt. Kensi aty në Rigon. Flatër me këtë trejt. 4-4 situata. Një miss flash aty në drejtim të Sinopsit. Tërheqje e Sinqes. Seneri atje në kondin e vdekur pranë rampës. Vazhdon baba Sinqe. Zorte i vëmenshëm ky lojtar edhe në Sinopsin. GX me këtë trejt. 3-3 situata, e kanë infon edhe për shelfin. Tërheqje e shelfit aty në Windows. Peshojmë shelfin, ka rrit tani të ketë pozitën në Heaven. 40 sekunda të mbetura, nuk kemi edhe shumë ku këtu për manovra të Ismet Munishit. Rëzik për djemt, Flatro në kërkim të shelfit, një mastermind play prej shelfit. Arrin që të ketë këtë one tap në Flatron. 3-2 situata për Forze. Vazhdojnë këtu djemt. Tani më 15 sekunda të roundit. Baba qazim në Under Heaven i vetëm. GX në anën tjetër vazhdojnë me C4.
për kërkim të plentit të bombës. Vazhdojnë me këtë plant të bombës Genci, Norvi në anën tjetër, Seneri arrin të ketë një kill ndaj Shelfit. Vazhdojnë aksioni GX në Norvin, i vetëm që rrjedhe 11-7 për Bad News Eagles. Super Seneri jon në raundet vendimtare, si gjithmonë arrin që ta tregoj veten. Baba Qazim i sakt në këto situata të rrezikshme për Bad News Eagles. Peshojmë edhe njëre këtë replay. Shelfi nga double window atje në Heaven me një kill ndaj flatrës, por GX me këtë plantim të bombës. Ai kill ndaj Norvit dhe killi tjetër i Senerit në Heaven. Ja solën pikën fituese BNS. Vazhdon aksioni tjetër i sakt për sëri Genci me këtë super kill në Shelfin. 5-4 situata për BNS. Është pikrish flatro ai cili ndodhet aty pranë smokut në single door. Peshojmë edhe Sinopsi ka rrisht të ketë një rrugë dali këtu në drejtim të garazhës në outside position. 3 lojtar të Forze në ram, kurse i vetëm Norvi në top hat në pritje për djemton. Vazhdon po ashtu Kensi së bashku me zërtën me këtë lojë agresive. Rrezik për Senerin, nuk e ka info Seneri. E gjenë këtë kill Kensi në të rigon në Norvin, flatrën në Kensin. Të vëmendshëm bëneja këtu. Zorte në flatrën, i vetëm tani është Zorte. Baba Gens me një double kill në këtë round. Vazhdon vrapimin e tij në stilin 100 metra sprint atje. Për në outside, direkte në secret, apo ka vendos që të afrot në main. I vëmendshëm Zorte arrin edhe killin tjetër në Gensin. Një double kill dhere më tani nga Zorte. 2 me një situata. Rigon apo është më falni Sinopsi në pritje të Zortes në top hat position, kurse Rigon atje në off angle, si kurse Juninho P kur ka lujt në Brazil në stilin kontrafelç. Sinopsi këtu rrezik për Rigonin. Rigon man Ajts fight rajkan e baby Gabalajts. 12-7 për Bad News Eagles. Qfar loje e sakte për nëjes. Peshoj me njëre këtë replay. GX me një entry të shpejt. Kensi në Senerin. Rigon me këtë entry aty në A-side. Flatrën në kundër përgjishje në Kensin. Tani më Zorte i vetëm, por i rrezikshëm ky lojtar. Peshin edhe ju mish dhe dashamir. Qfar loje popon lojtari Zorte. 12-7 për BNN. Full buy nga ekipa kundërshtare Forze. Gjerri në top hat së bashku me Norvin. Kensi vetëm në outside. Shelfi aty në city position. Vazhdon një kill i sakt në Rigonin nga Kensi atje. Rrezik tani më për flatrën. E ka këtë info flatrë. Peshojmë këtë me smoke prej Kensit aty. Në anën tjetër Sinopsi ka rrit që të ketë një kill ndaj Zortes. 4-4 situata, i sakt flatrën e gjerrin. 4-3 situata me njerë sot qelem shelcyt. Kensi këtu nuk e din qka ka bët. Baba Qazim me mikserin e ti ndorë. Si me kontu përzi najfar mili apo recepten e tullumave. Baba Qazim me mikser. Nuk ka të ndalur me killat e ti të shpejt. I vetën tani Shelfi në city position. Nuk i kam bet asgjë, veç një save i let. Apo ti lutet Zotit mos lëshon hiena tona në drejtim të ti, se kanë me shti në telat rrymës. Vazhdon Shelfi me këtë kill ndaj Senerit. E kanë infon hiena tona. Po lëshon atje Sinops flatro GX në kërkim të Kachorrelit nga Rusia. Shelfi sakt po ashtu me këtë triple kill. Vazhdon kjo luftë e ashpër e Shelfit. Arrin Shelfi jon të ketë një triple kill. I rom mësysh këti super lojtari. 4 killat e Shelfit. Qka po ndodh në këtë round? Kachorreli nga Rusia. 4 killat e ti në tentim të save-it, por arriti që të eliminoj ekipën tonë. Peshojmë edhe replay këtu. Baba Sinqe me këtë super kill. Flatrën anën tjetër në flank. Seneri me këtë
if we're talking about any map in the pool, Uzi one of the best city sides in this competition. dhe Shelfi në eliminim të 4-shës tonë në outside këtu pranë Cities. 13-7 për Banen, një tactical timeout për Forze. Përfundon edhe ky tek. Vazhdojmë me njerë me raundin tjetër. Nëse arrin edhe këtë pik, ta fitoj ekipa jon. Ka me pas shumë të letë që të shkoj deri edhe në pikën e 15, ku kanë me arrit shumë shpejt edhe barazimin, sepse në raundin tjetër ekipa Forze nuk ka me pas një ekonomi të mjaftueshme të ketë ndonjë full buy. Vazhdon loja shpejt e Senerit këtu përsëri. Seneri jon me mikserin e tij. Bluj baba qazim bluj sot munësh. Zorte në kundër përgjigje të shpejt. Triple kill i Zortes. Sinops flatro të vetëm në këtë round. Flatro me këtë kill. Flatro jo në kundër përgjigje të shpejt. 2-2 situata. Sinops flatro kundër Shelfit dhe Norvit atje në A-side position. Vazhdon ekipa jon, nuk kanë të ndalur. Norvi arrin të ketë një kill ndaj Sinopsit këtu prej rampës. I pa fat, sinqe, bad timing për Sinopsin. I vetëm tani flatro, më falni, 1-2 situata. Është vetëm në 14 HP. Juanita jon i dashur. A ka me pas një save prej flatrës, apo ka me qu kitë farë me sele deri në fund. I vëmenshëm Shelfi arrin killin ndaj flatrës. 8 pik të fituara prej Forze. Është pika e parë në City side për ekipën kundërshtare, kurse ekipa jon ka rrit që të ketë 5 pik të fituara radhëzi. Që kur filluan lojen në T-side, i sakt flatër me këtë double kill, por një bad timing për e Sinopsit aty. Ishte pikërisht Norve ku arriti ta ketë atë kill ndaj Sinqes. Një half buy i djemve këto, një lojë shpejt e Gencit, nuk arrin të kenë ndonjë kill. I vëmenshëm Shelfi përsëri, peshojmë Rigoni me diglën e tij pranë red boxit, kurse flatër ka arrit të gjejë një rrog dali atje. I sakt babashfule. Si me kun të lujt. Pikado 3 metra atje. Qfar super aim i Rigonit. Vazhdo në aksioni këtu. E ka infon Kensi për Sinopsin. Arrin Kensi ta ketë këtë double kill ndaj flatërës e Sinopsit. I vetëm tani Rigon në secret, kurse Seneri po vjen dal nga dal në ndim të ti këtu Rigon përsëri me një kill tjetër. 3-2 situata për Forze. Vazhdo Rigon me një M4 në duart e tij. Zorte në ramp. Norvi në lobby së bashku me Gjerrin aty. Peshojmë Seneri po afrot në single door. Pram B-side-it hapët edhe dera prej Senerit. E kanë infon tani më ekipa kundërshtare. E kanë ndëgju hapjen e derës aty në B-side. Po pret Rigoni për plantimin e bombës prej Senerit, kurse Norvi së bashku me Zorten po afro në drejtim të rampës. Rigon këto, i sak pa bashkule. Rigon! 4 killat e Rigonit! Seneri pa vëmenshëm! 1-1 situata për pa bashkule! Në 4 HP vetëm tani pa bashkule! Të shojmë këtë aksion, a ka me arrit një is baba Rigon apo jo? Gjerri në kërkim të ti. Rigon nuk po lëviz. Rigon man. Super ace. Was hast du gedacht? 1-2-3. Was ist das, Rigon man? Shko është kjo loj. Peshojmë atje në stilin pikado Rigonin. Kensi me këtë double kill në tentim për shpëtim të ekipës së tij, por baba shfule në stilin Escobar. Full cocaine atje. Nuk ndole dhe arrin që të ketë një super ace. 100% impact round prej Rigonit.
me këtë super ace arrin që ta ketë Baneja dhe pikën e 14. Përveç kësoj pike të fituar, kemi edhe një dëmtim të madh të ekonomisë prej ekipës kundërshtare. Peshojmë janë vetëm me 3 MP9 dhe vetëm 2 M4 të tjerë, kurse djem tonë me 3 Galila, Kalash edhe një scout të Gencit. Apo është Sinopsi, kam bën një change weapon me Gencin, vazhdon lojë agresive Flatros. Gjerri atje me një push në hat. Flatro vazhdon në vend. A ka info Norvi për Flatron apo jo? Ta shojmë në vazhdim. Rigon atje në outside. Seneri arrin të ketë një kill ndaj Gjerrit. 5-4 për Banen. E ka info Flatro për Zortën, por rrezik këtu i vëmendshëm Zortën në Flatron. 4-4 situata. Vazhdon aksioni. GX me një më falni, me një lojë të qetë këtu. Kensi arrin të ketë killin ndaj Senerit. Rrezik edhe për Sinopsin. I vëmendshëm Shelfi. GX me një trade ndaj Kensit. 3-2 situata për Forze. GX rigon kundër Shelfi, Zorte dhe Norvit. E ka info për Gencin. Norvi, por është një fake step. E ka info për një fake step. Prej Gencit këtu. I sak GX me këtë super headshot. Vazhdon edhe Rigoni në anën tjetër, nuk e kanë infon. Rigon në Shelfin. 2-1 situata për Gencin dhe Rigonin kundër Zortës, i cili gjendet outside atje. Rigon ma nuk ka të ndolur baba shfule. Nuk ka të ndolur Rigoni unë i dashur. Peshojmë edhe një replay. Zorte me një trade ndaj Flatros, Kensi në Senerin. Mos të harroj me cek një mastermind play aty prej Gencit me këtë fake step në outside, ku rikthye në Norvin direkt me një headshot të shpejt. Rigon me një flank play atje në heaven dhe eliminimi Zortës, ku fitot edhe pika e barazimit. 15-8 për Banen. Vazhdon Baneja me loj agresive në ramp. Kensi në Sinopsin. 5-4 situata për Forze. Flatro në kërkim të ndonjë trade-it këtu. Nuk arrin Flatro të ketë një trade të shpejt. Rikthejmë prapa ekipa jon në A-side. Rigon i vëmendshëm këtu. Një push Budalski. Na duhet me thonë mes dhe dashamiri Kensit. Arriti një trade ndaj Rigonit. 4-3 situata për Forze. Vjen edhe plantimi i bombës prej Senerit. Vazhdon ekipa kundërshtare për ndonjë retake këtu. Ta shojmë këtë aksion. Gjerri aty me një kill ndaj Senerit. Gjerri nuk dalën me një spray transfer. GX në under heaven position. Flatro në tjetër me një trade. I vetëm tani Flatro. Rrezik dhe nuk arrihet pika fituese apo përmbyllse e kësaj mape. Retake i shpejt i ekipës Forze. 15-9 për Bad News Eagles. Për pak sa të përmbyllet edhe mapa denuke prej Banes për unlucky. Peshojmë edhe replayin. Kensi ishte ai cili arriti killin ndaj Sinopsit. Gjerri po ashtu me këtë spray të bukur ndaj Senerit. U mundua dhe Genci me një double kill, por i pa fat. Kurse Flatro i vetëm këtu nuk pat se ku me këshyr ma përpara. Vazhdojmë me raundin tjetër. Loj agresive për seri Rigonit në outside këtu. E ka infon Shelfi për Rigonit. GX ka arrit të ketë një kill ndaj Zortës. Vazhdojnë loj agresive Gencit dhe Rigonit. Double kill i Gencit. Kensi në Flatron. Shelfi në Sinopsin. Gjerri në Gencin. 3-2 situata për Forze. Qka po ndodh këtu? Rigon atje me hedhja të gjylis. Arrin killin me M4. 2-2 situata rrezik për Rigonin. Peshojmë një off angle prej Gjerrit këtu. Rigoni sak për sëri. Nuk po vdes. Rigon man aka Qiro immortale. Triple kill i babës fule. Një yll në bol për vllon ton nga Zvicra. Masakër e ti e gjall. Qka ka rrit me bo në nuke? 16-9 për Bad News Eagles. Rini me neve mish dhe dashamir. Mos u largoni.
për 15 minuta pushim apo 10 minuta. A lot of rounds for the taking in the second half, but BNE was just closing with absolute class. That round by Rigon with the ace to be able to get the steal going, and overall, just rounds being recovered in that second half to lean into only 2 on the CT from Forza. Yeah, I just don't even know what to say at that. Like, it's just such a ridiculous prospect to me that you mentioned them, the second best team in the entire tournament on the CT side for Forza, and they still couldn't get a decent CT side here on their home turf on an elimination game in the playoffs against BNE, a team that they've trumped time and time again. It just makes no logical sense to me, but it is the result that we've had to face up here for this Forza side. They lose their own map pick, and we head to Mirage as our second in the series. My 2-0 predictions are off the table now, Blake, but there's a chance that Forza can bring this back in the 2-1 fashion on Mirage after the break. Let's say it was Hellraisers. Razors, final answer. Yeah, because like we didn't play in 2014, so we didn't know. But I know exactly it's not Natus, Windsor, and Liquid. It could be Astana Dragons and Hellraisers. Only 2 options. But I'm not sure Astana Dragons were playing in DreamHack. Not sure. So Hellraisers, it was roster with Kucher, Dosia, Angel maybe. Arkelov, Angel. Yes, so final answer B is right. B. Good job. Yeah. It's really hard question. B or C? Yeah, that's right. B or C is good. Yeah. Давай, Ding Doom, Сань. Okay, let's go. I wonder if this gonna be C. So final answer C is Yeah. Yeah. Nice. Yeah, I think Pasha Biceps and Snacks. Pasha might not be that far at rankings. Get Right was top 1 for 2 times. I think it was 13 and oh, it's really hard. It might be. It was era of Fnatic and Swedish players. It might be Kenyas and Shocks because I think Get Right was a little further. He was like at It's top not 1 Pasha maybe. Biceps and Snacks, no? Yeah, Because yeah. Pasha Biceps I didn't notice that he top 3 or top 4 place. But he at that time. might have been, but still, I think it should be French. Okay, let's say it's it was Kenyas and Shocks. It might be. How do you think? Might be that was like Get Right actually was top 1, Forest top 2. Yeah, and yeah, the, rising of French scene. It might be Kenyas and Shocks. Yeah. Yeah, that's the logic. so we lock in Kenyas and Shocks. Yeah. Yeah. Okay, and it's wrong. It was Pasha. Really? Yes. I didn't know they were so. Pasha was top 3. Good right. Oh Yes. my god. Okay, let's say Inferno is the map name, right? Yeah. And Molotov is the name of the item inside the Item, game yeah. for the side. Yeah. Mhm. So we got fire and 1G. 1G. What could that mean? I don't know. Like It's probably like Molotov is item and fire its effect which item doing is inside of the game. Maybe. I don't know. so 1G, just for fun. 1G or fire. I don't know. Fire. It's not Fire. Inferno. It's like fire. Yeah, it's like fire. Yeah, It looks like fire. It's- Yeah. Simple. So let's go for fire because Let's I go don't know. for fire. It's Inferno. Nobody Oh knows my. why. Nobody knows why, but it's Inferno. Why actually? Yeah, they just decided like that, so they are developers. That's how it works. They decide. We just follow. True. They are the two different type of skins? Really? Do you know, Zorta? Because I didn't have that deagle. Actually not. I think that only one skin with Sunset Storm is Chinese sign. I didn't notice that both skins are the same color, the same, I don't know, like
Okay, let's say the difference is that on one of them there is some, I don't know, cloud with cloud with something. Cloud with something is wrong. There is Ooh. hidden like a face What? in there. Really? What's above? There's something above, yeah? As well, no? No, no, no. Oh no, there's only face, yeah? Yes, yes, yes. Only that face on the handle. Oh my god. It's hard to see actually. You need to have the skin in the game and inspect during the game. Yeah, See that? yeah. Okay, let's go. That's really hard questions, guys. Yeah. If forward, if the next one going to be harder, we don't know. I feel like my IQ is decreasing, you know. Автопокупку. Сразу бот. Да, его бот Да. покупает вдруг. We were discussing that it's not cheap and it's the old one sticker, but especially it's foil, so there is two options. If it's it might be A because it's really expensive, and or it might be B, but the logic is that if it's B, that someone you know, someone bought it with the wrong price, because I think the truly one is 462, but someone might have bought it with 130-37. That's true. At the same time, someone could sold it for a cheap price. Yes. See, it's- But Yes, this is- we are guessing the highest price, so Yes, the highest price of it can be just one time yeah. or. Oh, okay. Давайте. okay, we take B. Are you sure? Yeah. Okay, lock in B. It's a. So Godsend, they switched the roster and they, I don't know, they maybe they played this. I saw that Eternal Fire were harding fight in the season 2, and I think Entropic third place. Проиграли, не? Да, они там раньше, по-моему, вылетели. По-моему, это Eternal Fire. Okay, we pick up Eternal Fire. So you pick Eternal Fire. Yeah. They were second. Entropic was third place, and Godsend was on the fourth place. We were close. Yeah, yeah. Tactical shield. Yes, tactical shield is first. You can buy ammo. Yes, primary and secondary ammo. That second thing. Oh, I know. The night vision. Yes, night vision. Good yeah. job. Good job. Yeah, we're just looking at the floor and we know that this floor is on Dust 2, but Yeah. you know, this is the side textures that's hiding behind some walls where you're not able to see, so Yes, yes, definitely. You can see if you get boosted, you can see there. oh yeah? Yes. So Just give okay, me Dust just 2. give me one location on Dust 2. The T-spawn or long. Yeah, that's for T-spawn or sure. long is good. I give you hint, but you will have it like for sure. It's behind this door. Okay. Oh, so it's long. Yes, it's long. Oh, nice try. Okay, you get half a point for Dust 2. Yeah. I actually hate Ancient. I would like to change it on Cobble, I guess. I like Cobble. We need, you know, the oldest Cobble. Yeah. The old Cobble, because the new one is terrible. So I think the same. I think Ancient, it's the map that Valve will try to rebuild for maybe years, because there is no such balance as on Task 2, for example, or Mirage. So the both sides can take the rounds. Yeah. So minus Ancient plus Cobble or plus Season, whatever. Just minus Ancient, because they need more time to work on it. So they can just put it away with some, you know, new fresh ideas. Yeah, so I'll say thanks everyone who watched this. I hope you don't think we're low IQ guys. We're actually smart. We know a lot. So thanks each fan who watched this, and thanks to Forze for support us.
see you in final. Nothing to say actually. Thank our organization to supporting us and cheering for Forze. That's all. Not such a great start for Forze here in the REPUBLEAGUE Quarter-finals. Their own map pick of Nuke going against them 16-9 with a particularly poor CT side, contrary to what every stat was telling us here, Dweg. They've conceded the first in this series, and now we move to Mirage, which we said could be the big decisive point. I said I think it would be 2-0 for Forze on the basis that the first two maps are strong for them. But having seen what we've just seen, is there any hope left for the CIS team? I think there's a lot of hope. Forze are a team that can mentally reset. We've seen it previously in best of threes where they've had a poor start. They haven't had the best of map ones. They've come into map two, whether it's their map pick or not, and turned it around, Jay. And in all honesty, I think they've got the opportunity of sending this to a third. Yeah, great opportunities abound for them, but I just have my doubts. Rikthehemi live në Mirage map pick prej Bad News Eagles. Djem tonë në T-side, ekipa kundërshtare në City side. Peshojmë aty Synops, Rigon, Sener në top mid, kurse Zorti vetëm në window position. Treshja tjetër Shelfie, Jerry dhe Kinsey në A-side. Flatro këtu në pritje për një push të Jerryt. Unlucky për Flatron, nuk arriti të ketë një kill të shpejt. Vazhdon Flatron me lojë agresive. Në anën tjetër treshja jon atje në top mid. Isak Jerry në Flatron. Tre lojtarë të ekipës kundërshtare në A-side. Zorte në Synopsin, Kinsey në Senerin. Kinsey vazhdon, Rigon këtu. I vetëm tani Kinsey me një P250 pra rampës. GX me double kill dhe Zorte në Kinsey. 1-0 për Forze. Positive start coming through from Zorti as well. We saw him have a very good performance. 1-0 për Forze. Unlucky round për BNN. Peshojmë edhe këtë replay. Një lojë e papërshtatshme e Jerryt aty. Edhe një setup i bukur prej Kensit dhe Zortës këtu, ku arritën që të eliminojnë djemë tanë pranë konektorit. Vazhdon aty Shelfie së bashku me Kensin për në top mid push. Rigononën tjetër në short. Kinsey e kanë të gju Rigonin, Rigon i vetëm tani shpëton Rigon këtu. Flatro me një lojë të shpejt pra nipsit, e ka infon aty. Jerry në triple për Flatron. GX ka rrishi të afrot në sandwich, po pret Kinsey këtu për Jerryn. E ka infon, besoj Kinsey për Jerryn. Është po edhe arma e Jerryt, GX arrin të eliminoj Jerryn aty. GX me double kill, Zorte në Synopsin, 3-3 situata. Vazhdon kjo lojë e shpejt. Ekipës Bad News Eagles, Flatro në kërkim të killit tjetër. Flatro këtu i sakt në Shelfin. 3-2 situata për BNN. Një fake plant prej Flatros, GX në pritje për Norvin këtu. Seneri në anën tjetër në ninja position aty i pa fat Seneri. GX në kërkim të tradeit. Nuk arrin Kinsey, por është Flatro i vëmendshëm. Vetëm 9 HP për Zorten. 1-1 situata, Flatro kundër Zortes. Ta shojmë këtë aksion. Easy peasy, na duhet me thonë për Flatron tonë të dashur. Vazhdon aksioni. Zorte në pritje të Flatros. Flatro jon direkt e në kokën e rusit të vogël. 1-1. Barazot rezultati shumë shpejt. Një rikthimi sakt aty me një push shumë të shpejt të Gensit me Deagle. Peshojmë aksionin e Gensit. One tap në Jerryn. Dhe këtë spray Deagle në Kensin. Flatro i sakt në Shelfin dhe eliminimi i Zortës, ku u fitu edhe pika e par e BNN-s. Vazhdon aksioni me njerë, Zorte Kensi së bashkë në window, i vetëm GX apo më falni është me Flatron këtu. Vjen edhe eliminimi i Kensit nga Gension i bukur. 5-4 situata, so qel e mshel cyt nga BNN-ja. Rigon i vetëm në ramp me një lojë të qetë atje, kurse Flatron peshojmë në stilin dallën dyshe, ka rrit që të futët në ladder room atje. Në anën tjetër Seneri në under position, një fake i Flatros, po afrohet edhe Jerry në kërkim të tij në window. Rikthehet edhe Seneri në drejtim të B-Apps atje. Besoj që kemi me pas një split në A, sepse Rigoni tani më po afrohet në ramp. Po futet Rigon man në drejtim të A-site-it nga rampa.
Shpresoj mos të nguten shumë edhe ekipa jon në short apo në B atje. I vetëm është Jerry në jungle kurse në A side është full sector clear. 30 sekonda të mbetura, vazhdon Sinopsi këtu. E ka një fundjemt, plantohet bomba, Norvi në flatën aty me një one tap Norvi. Jerry në Rigon më falni. Jerry po ashtu në Sinopsin. Rëzik i malë këtu për bënejnë. Qka po ndodh në këtë round? Isak Jerry me këtë double kill. GX në anën tjetër. Eliminon Norvin. Vazhdon aty shelfi me zorte në kërkim të Gencit. Te shojmë Gencin në under position. E kojmë fund por Isak zorte. Se neri në anën tjetër. Për sëri Baba Qazim në shpatim të bënes këtu. Mikseri jo një ekipës. Ako me përzina i farë brumi të lumave. A shka po ndull këtu prej senerit. Isak Baba Qazim me mini uzin e ti të shpejt. Peshojmë edhe replay në Gjerrit këtu në eliminim të Sinopsit edhe Flatros. Kurse GX arriti vetëm një trade taket atje në short. Kurse Baba Qazim direkt prej Shadervanit me krejt mahollën mas veti, furra qerimi, 30 tën kila e tulluma atje. Po, Shadervan karteli përshëndesin Prizrenin e madh. 30 tën kila e tullumave, hushje totale nga gjutë që ju kërkoj falje se nuk po dim qka po folim ka njere. Vazhdon aksioni i shpejt, por sëri është Jerry i sakt në flatrën. Shpresojmë të mos na tilt yllin ton të dashur flatrën. Rigon këtu me një boost pran smokut në window. Norvi dhe shelfi të vëmenshëm në pritje të Rigonit. Në anën tjetër peshojmë Genci ka rrit që të ketë një rrugdalje atje në connector. Vazhdon edhe zorti këtu bashkan qitet. Vjen aty një triple pick në Rigonin. E arrin këtë kill të shpejt ekipa kundërshtare. 4-3 situata për Forze. Seneri në Ejap, Sinopsi në Tetris, Jerry sakt edhe në Gencin. Sinopsi në Jerry me këtë trade. 3-2 situata tani. Vazhdon loje shpejt e BNS. Një rikthim në T-spawn atje i Sinopsit. I sakt Baba Qazim me një one tap në zërten. 2-2 situata. Një vrapim i shpejt në stilin Usain Bolt. Prej Babësin që arrin që të ketë edhe plantimin e bombës në B-side. I vetëm tani Sinopsi. Vështirë për qazën ton. Me ngojt edhe shumë shpejt se ndodh valshën zemra. Ndalët Seneri aty prej top midit në T-spawn tani një rikthimi Senerit. I vëmenshëm Sinopsi me këtë kill të shpejt në shelfin. Sinopsi në përmbyllje të roundit me triple kill të shpejt. 3-1 për BNN. Për pak sot të ndodh më e keqja aty në IK round. Ta gjejmë një humbje të roundit për Seneri për sëri. Por në këtë round në ndim të ti ishte edhe Sinopsi me këtë triple kill. Arritën që të mbrojnë ekipën e tyre në 3 pikshin e BNS. 5 M4 të ekipës Forze. Një AVP, apo më falni është një scout aty në top mid. Peshojmë edhe Sinopsi sakt në Gjerin me këtë super spray në under position, kurse Flatro ka vendosur të bëjë një push, por Kensi i vëmenshëm, një bad timing për Flatron. 4-4 situata. Tërheqje Kensit aty në connector. Shelfi në pritje të Sinopsit është i vetëm Sinqja jon me 9 HP këtu në bench. Vazhdon Kensi në kërkim të ti. I vëmenshëm shelfi me një headshot në Sinopsin. Një one way smoke i Kensit. 4-2 situata. Eliminime të një pas njëshme prej ekipës Forze. Seneri së bashku me GX në këtë round. Po afron këto në drejtim të connector apo under window.
Të shojmë a ka me pas një boost prej Gencit, apo jo. Një top kanë smoke atje i Gencit. I vëmenshëm është Genci, një rrezik i madh këtu. Një rrezik shumë i madh për BNI-n. Genci e ka infon, arrin që të ketë killin ndaj Senerit. Genci në 4 killa në këtë round. 3-2 rezultati për Bad News Eagles. Humbje e madhe në ekonomi për ekipën ton. Unlucky edhe për flatrën aty, i cili u mundu me gjetë një push në sandwich, por bad timing sepse Genci arriti që të shë shumë shpejt flatrën që po afroj në sandwich, dhe kjo super aksion i ti në stairs position ku arriti të eliminoj Genci së bashku me Senerin. Vazhdoj me roundin e 6, një eco round, më falni, është një full buy tani, djemë të kam vendosur me bu një full buy. Peshojmë një flash në drejtim të B-side-it, vazhdon Seneri me një push. E ka info në shelfi, Norvi në pritje të Senerit, Jerry me double kill, Norvi në Senerin, Rigoni vetëm në A, Pallas tani. Rigon me këtë one tap, eliminon Jerryn, vazhdon platimi i bombës, ishte diçka shumë e sakt prej Rigonit, 1-5 situata, por arriti që të montoj edhe bombën dhe të ketë rritje në ekonomi për roundet tjera për BNI-n. 3-3 rezultati, barazur gjithçka nga Forze. Për sëri kemi me pas një half buy, besoj më falni prej ekipës son, por në roundin tjetër shumë shpejt me një AVP të Gencit dhe gjithçka në kontroll. Vazhdoj me roundin e 7, një top gun smoke aty prej Gencit, anën tjetër vazhdojnë Rigon së bashku me flatrën në mid, Jerry vëmenshëm në Rigonin, arrin që të ketë këtë kill, Jerry aty në Senerin po ashtu, i vetëm tani flatro, Sinopsi pram Biepsit me C4 atje, po mundohet, ndoshta të gjej rrugdaljen dhe montimin e bombës këtu. Por Norvi në off-angle, Edward position në pritjet e ti. E ka në infon edhe për Gencin, eliminot edhe Sinopsin nga Norvi, zortën e GX, 4-3 për Forze. 4-3 për Forze team. Peshojmë edhe tabelën Jerry në krye të ekipës së ti tani me 11 killa, 8 të zortës, 6 të Gencit, 5 të Norvit dhe 2 të Shelfit. Një loj krejt tjetër dhe më e fort nga ona e Jerryt në këtë map. Vazhdojnë këtu ekipa kundërshtare në kontrol të midit. Është zorte së bashku me Gencin, i cili po afro tani më edhe në top mid këtu. GX Sener me një loj pasive në pritje të kundërshtarëve, flatër i vetëm në i side, kurse Rigon në under dhe Sinopsi në Bieps. Të shojmë këtë aksion, vazhdon Seneri këtu me një flash, rrezik për djemë tonë, Rigon ka rri që të ketë një kill në Norvin, Rigon me one tap aty në Gencin, 4-3 situata për BNI-n, flatro i qetë në këtë round. Peshojmë Jerry së bashku me Shelfin, kam vendos me bu një push, i sakt flatro, por eliminim me njerë i flatros, nuk e ka infon për Jerryn. Jerry këtu i sakt edhe në Rigonin, qfar humbje e madhe e killave këtu prej BNI-s. Unlucky aksione për djemë tonë, humbje të shpejta të një pas njëshme, por ende jemi gjallë, 40 sekunda të mbetura i vetëm GX, vazhdon këtu në kërkim të zortes, por one tap, eliminimi shpejt në Gencin. 5-3 për Forze team. Një replay këtu i Rigonit me këtë super kill ndaj Norvit, ishte një flash i Senerit atje.
I cili amundësoj edhe killin Rigonit, por unlucky round. 5 metra për Forze. Vazhdoj me roundin e 9. Një flash aty në drejtim të midit prej Gjerit. Kensi për sëri me këtë loj agresive në mid. Vazhdon Kensi me një kill ndaj Senerit. Shelfi në GX po ashtu 5 metra situata. Rigon po afrot pra smokët këtu në connector, një full flash aty në Kensi. Rigon nuk dalën për pak ta gjenje double kill. Low HP për Gjerin. Rigon me atë spray të diglës e ti nuk arritis të gjej edhe killin tjetër. Vazhdon aksioni 4-2 situata. Flatro këtu një miss shot prej Zortës. Flatro ka arrit që të bëj një push në window. Ko 3-2 situata për Forze. Flatro sinopsi të rrezikshëm. Ta quna ton me një AK dhe një M4 të tyre. Norvi në pritje për djem ton sinopsi këtu nuk ka arrin që të ketë një kill. 15 HP për Norvin. Flatro këtu me një trade, 40 sekunda të mbetura. Vazhdon Flatro me një plantim të bombës. Gjerri po ashtu në low HP, është në 11 HP aty Gjerri, kurse peshojmë Zorte po afrot në Biaps, e kanë dëgju Zorte Flatron. Rëzik këtu për Flatron. Ta shojmë qka po ndodh në këtë round, një diffuse fake atje dhe eliminot Flatron me njerë. I pa fat Flatron në këtë round, nuk e pat info për Zorten, kurse Zorte ishte pikrisht ai cili arriti që të ndëgjoj yllin ton të dashur Juanitën dhe ta eliminoj pas shpinës me një one tap të diglës. Kemi një technical pause, besoj është një problem në server apo një problem i djemva aty me rjet. Peshojmë edhe këtë replay të Rigonit për pak, sa të gjenjë një double kill të shpejt. Levizja tjetër e menqër e Flatrës në drejtim të jungle me një trade. Më fani ishte një kill dhe këtë trade në B-side, por unlucky për të, sepse Zorte arriti që ta eliminoj në B-ups Juan Flatrën. So a bit of my faith has been restored at this stage, Dweg. And then 6-3 was the scoreline that B&E had started off. Në fakt kemi pas një disconnect për ekipës kundërshtare të një lojtari atje dhe për këtë arsye vazhdoj edhe admini me një technical pause. But so far so good, and at this stage is all you can ask for. And even when you dive a little bit deeper into some of those 2-1 results against VP Prodigy and Outsiders, përfundon edhe kjo technical pause nga ekipa Forze 6-3 për ta 9 raunde të luajtura deri më tani. Jemi në raundin e 10 në këtë round në vazhdim këtu. GX me një AVP dhe 4 EK-a të djemve. Kurse në anën tjetër e kemi Zortën i cili si gjithmonë po vazhdon me AVP playat e ti. Një agresivitet i madh i Zortës. Seneri këtu me një kill ndaj Kensi. Gjerri në trade të Senerit ishte një double push në drejtim të rampës nga Forze. GX për pak sa të eliminoj Gjerrin, ishte një miss shot i Gensit. Flatron anën tjetër në A-ups. Një nade hedhur i Flatrës. Vazhdon Gjerri përsëri me push. Flatro në pritje të tij, sak baba Flatro. 4 metra situata për Bad News Eagles. I can imagine this is actually going to take quite a while for a site take, because that bomb is still in T-spawn. So what B&E really want to try and do is get themselves connector control, get them up to ladder, try and force over rotations from the CT side. And if Synopsy drops Nori, that's pretty much the round done. Shadow scene gives away the game, allows the easy pick to come forward. He swings on Shelfie as well. And now Zorti is left alone to clutch this 1v4. Does land that... Më falni, patëm një problem teknik. Mes dhe Dashamir vazhdoj me njëre me aksionin. Zorte në eliminim të dy lojtarëve tanë, i vetëm tani Zorte në connector, vazhdon Ginci me një push në drejtim të i-sajtit. Rigon vetëse ka rrit që të ketë një pozicion aty në triple, po pret edhe për Gincin ta kemi një plantim të bombës.
Vazhdojnë aty djemton, i vetëm tani zorte kundër GX dhe Rigon. Ta shojmë këtë aksion të zortës. Vazhdon zorte në kërkim të djemve. Rigon aty në ropes position, po del tani më në triple dhe eliminohet edhe zorte. 4 pikë të fituara prej BNS. 6-4 rezultati. Të shojmë edhe një replay. Seniri me këtë super kill ndaj Kensi. Gjerri në drejt të ti të shpejt. Flatrën e eliminim të Gjerrit. Sinopsi me një double kill këtu në short. Zorte në sinopsin dhe Rigon në përmbyllje të roundit dhe pikën e 4 fituese për Bad News Eagles. Vazhdoj me roundin tjetër. Kensi përsëri pran connector sikurse në çdo round, kurse OVP-ja ekipës kundërshtare është në under së bashku me bashkëlojtarin e tij Shelfi. Një rrezik i madh këtu për Sinopsi sepse është i vetëm në catwalk, kurse 4-shja jonë e japs flatër dhe 3 lojtarë të tjerë pranë rampës. Një molotov në drejtim të Gjerrit këtu. Rigon në Gjerrin, Kensi në Rigon. 4-3 situata për Forze. Vazhdon këtu Kensi në Tetris position. Ta shojmë aksionin. Loja shpejt e Senerit aty në Shelfin. Zorte në Senerin. GX në miss shot. Norvi në flatron dhe double kill i Norvit. Vjen edhe pika e 7 e Forze. Unlucky për djemt, ishte një fake në mid aty me smoke në top mid window dhe në short. E patëm sinopsin të vetëm ku e qiti vdikën ndaj Shelfit, kurse 4-shja jonë e japs flatro dhe 3 lojtarë tjerë në A-ramp, të cilët nuk arritën që të kenë dënë kill pranë konektorit. Një half buy prej djemve në drejtim të Bjepsit. Flatrën në entry position. Shelfi këtu i sakt në flatrën. Arrin një kill të shpejt ndaj flatrës. E ka info besoj Forze tani më për djemt, sepse nuk po ndëgjon ndonjë nade apo utility në mid dhe në A side atje. Por peshojmë Rigoni po vazhdojnë me një push në Bjeps. Norvi i vëmendshëm në këtë smok, shihet edhe Sinopsi, arrin të gjej këtë kill ndaj Sinopsit. Peshojmë Genci në anën tjetër në connector, vazhdojnë me këtë push. Është një kill i Gencit në Gjerrin. 4-3 situata për Forze. Vazhdon Zorti këtu në kërkim të Gencit. Një tag ndaj Gencit është në 12 HP tani më Genci. Kensi me njëherë në eliminim të tij. Vazhdon loja e shpejt e Forze. Norvi në Rigon. Seneri kundër 4 lojtarëve të Forze tani. 40 sekunda të mbetura. Të shojmë babën qasim. A kam arrit që të kenë ndonjë kill me këtë Tech 9 apo jo? I feel like he was trying to go for the connector wallbang, but his teammate almost walked in the way. I reckon it was just a... Por mbyllet edhe kjo round 8-4 për Forze. Ishte një half buy tentim për execute në B site atje, por eliminimi i flatrës nga Shelfi ju tregoj ekipës kundërshtare që kemi një kontakt në B. Vazhdojnë djemt me double smoke në drejtim të midit dhe window position atje. Double flash prej Sinopsit dhe Senerit, një lojë agresive e qazës pranë konektorit këtu. Zorte në pritje të tyre. Vazhdon loja agresive Rigon dhe Senerit së bashku. Rrezik për ta sepse kemi Shelfin këtu në under. Një trade i Senerit, Gjerri në flatron. 4-3 situata për Forze. Vazhdon BNA në mid. Loja qete Sinopsit dhe Gencit pranë Bjepsit. Tërheqje Senerit pashtu, po bashkan gjitët tek teammateat e ti. Vazhdon Genci në kërkim të ndonjë killi me AVP-n e ti. Pra kitchen, Norvi në rocket position. Çka është kjo more? 50 sekunda të mbetura tani. Nuk e kanë info për Norvin. 4-2 situata, i vetëm Norvi në backside position. Vazhdo loja shpejt, i sak Genci me këtë kill. Një molotov në drejtim të kitchen. Vazhdon Genci në pritje të kundërshtarëve. Double kill i Gencit.
Zorte në kitchen window. Një smoke në drejtim të Zortes. Synopsi në B-side. GX në car position. Rëzik këtu sepse nuk e ka info, por një flick shot aty në kinsin prej Gecit. Vazhdo Geci, mis shoti Zortes i dridha dora. E lusim edhe nere nonën e Zortës atje me butu luma, krelon me duqa, pite, sepse dë me shku djali poshtë 30 kila njeri. Rëzik me lujt kjo lojtarova, po sepse dridhje të shpejta të duarve të ti. Me bu, me fry, najfar fry me molle si 4-5 dit para. Rëzik, tamar era, komplet lojtarin Zorte në map. 8-5 rezultati për Forze team atje. 13 roundit të luajtura, 14 round tani. Vazhdojnë tresha jonë, GX flatur Rigon, rëzik për ta. Jerry me një pozicion të pa përshtatshëm për ekipën ton. Shelfi arrinç të gjej këtë kill në sinopsin. Jerry në Rigon, flatur me këtë trade. 4-3 situata, vazhdojnë një lojë agresiva aty, hedhja gjyli ndaj flatrës. 2 lojtar të mbetur të PNS. Zorte i sakt në senerin. I vetëm tani baba Gens, 9-5 për Forze. Unlucky round për ekipën ton. Në mejdan të balkonit atje, Jerry pozicion i pa përshtatshëm, ku arriti që të ketë një entry në Rigonin. U mundua flatro me një trade të shpejt, por ishte edhe një tag ndaj Gensit, prej Kensit, ku arriti që ta eliminoj me një nade. Më falni, ishte sinopsi në A-Apps atje. Vazhdoj me roundin e fundit pran halftimit. GX këtu në kërkim të Kensit. I vëmendshëm Kensi në anën tjetër, sinopsi ka rrit një kill ndaj shelfit. Kensi këtu, Zorte në Rigon, i vetëm tani baba Shazim. 4-1 situata për senerin. Vazhdon rrugtimin e ti. Për në mit këtu baba Shazim me një kill ndaj Kensit. Vazhdon senerit, double kill i ti shpejt. Një molotovi sakti senerit, për pak të kemi një triple kill. Unlucky për senerin, nice try. 10-5 për fundon kjo half time. 2 minuta apo 3 minuta pauz. E përshëndesim edhe regjin me kongën e popojt, kur i kena po 7-8 vjet. Gjyshja pe kondit vekun atje, hani sot mu një pite me spanak, mos jadoni. Edhe loja bani hop e djemve, apo msheftas me top, rikthehemi, mos u largoni mes dhe dashamir. Stop making this A! It's Po kres shio bre? Sui, mos e shoz. Guys, attack. Wait here, wait. Unë me bërë ambusë se. You ready? Go. Ja, run so shit. Are you ready? Go. Shop rap sa po gjup flash on sen. Support. Dinar ata flash. Why is he throwing flashes, bro? To blind the T. Hey! Yeah, flash. Yeah, flash him. Hey, what the f should you do here? And flash. It's sir. Oh, Flash not work. Got baited. Flash is made in... oh my god, it sends me. Fuck off, them first. Run! Hey, where have to go, admin? Admin! Svolin tabi. S'po ti ka me shku o doj? Nalt e kjo bjet në gjatë. Qysh mëre nalt në djath? Hej, da s'more të nëzënë se vjen ajtë mytë o kles që i të Coming kuptu. with flash. O si që shtu jam o bish, po ti ka me shku. Po në gjatë në gjithë nalt. Shto ova, po i fordin. Same. No! What? From the start? Yeah, of course, bro. Flash. You want? GX.
No. What is this, bro? Hey. Ai. This is hard, I think. Finally, some decency for Forza in this map. The opposing Rikthehemi, misht emi të dashur, ja u hongsha zemrat, faleminderit, 6.000 ju atje, a 5.5 so jena, për këtë suport të madh që po ja bëni BNS. Zot ju rujt, inshallah e shohim këtë ekip në top 3 të botës shumë shpejt. 10-5 për Force Team. Një half-time jo i mirë për ekipën tonë, por shpresojmë në një rikthim të shpejt. 4 lojtarë të BNS këtu pranë B-site-it. Vazhdon flatro me një boost të shpejt. 5 lojtarë të Force. Po afron direkt në BF. Seneri vetëm tani, Seneri me këtë kill të shpejt. Tërheqja Seneri këtu prapa. Flatro në eliminimin tjetër. Zorte në Senerin. GX në Kinsin. Vazhdon aksionin shpejt. Baba Siqin në Norvin. Zorte aty. Zorte me këtë double kill të shpejt. 2 me një situata për Zorten. Dojna mirom, sysh këti lojtari, qfar loje, 20 kila, full carry për sëri Zorte. I pa më sheshëm këj lojtar, por natën e mirë, sepse baba shfule në pritje të ti, si Ajaj Shmet, te rampa e gërmis një eurohymja. Eliminimi Zortes, vjen pika e 6 këtu, apo pika e par pas halftimit. Peshojmë edhe njëre këtë replay të shpejt, GX në anën tjetër prej pillar position, si në B-side dhe Rigon në top mid position. Vazhdoj me njëre aksione të shpejta, atencione këtu. GX u dol mu rëzit në window, ja ka nis Menze. 30 grad plus, sin Prishtin, sin Miraj. Flatro në jungle apo në fletat rushit këtu në hije, po pret për ndonjë kundërshtar aty në drejtim të epsit. Sener Baba në ticket position me kërcime të leta, hop andej, hop këndej. Afrohet edhe ekipa kundërshtare pran e rampës. Ta shojmë aksionin që ka po ndodh, po afrojmi edhe në 50 sekundë në raundit. 2 lojtar kundërshtar në A-ramp, 3 të tjerë në A-Palace. Vazhdon loja shpejt e Forze. Një nade në drejtim të default aty. GX me këtë kill në gjerrin. Vazhdon Seneri në anën tjetër me Flatron. Shelfi me një kill ndaj Senerit. Flatro në killin e dytë. Baba Flatro, triple kill. Buenas noches, amigos, come stai, come tapol ty, aty kthes në banes. Vjen edhe raundi i dytë i fituar prej Bad News Eagles. Në anën tjetër kemi edhe Force Team me një full buy të shpejt, 5 AK-a të ekipës nga Rusia, 2 famosa ton dhe 3 M4-a të Gencit, Rigonit dhe Flatros. 10 me 7 për Forze. Vazhdojmë me raundin e 3 pas halftimit. Peshojmë një ndryshim të pozitës këtu të sinopsit të Rigonit. Vjen edhe një boost këtu për Siqen. Ka info Rigoni. Arri që të ketë një kill të shpejt ndaj Kencit. Shelfin anën tjetër. E përshëndesim edhe njëre frizurën ton Shelfin. Si mishtigisht atë shtiker aty. Rigon me double kill. Vazhdo loja e shpejt e sinopsit. 3 me 3 apo 3 me 2 situata, sepse peshojmë Flatro i sakt në kill ndaj Shelfit. Vazhdo këtu bëneja të vëmenshëm 100%. Zorte me këtë flank arrin që të eliminoj edhe Senerin. 2 me 2 situata. Vazhdo një vrapi milet ati 100 metrësh sprint i Zortes në drejtim të isajtit ku e ka edhe bashkëtarin e ti Norvin. I vëmenshëm Zorte këtu eliminon Flatrën, një deja vu sikurse me Imperial Team aty. Qka po ndodh more? 40 sekunda të mbetura, GX në pritje të Zortes, Norvin në kërkim të Gencit. Ka me qenë Genci vëmenshëm për një clash, por jo. Një vrapim
kontra në top mid prej Gencit. Vjen edhe plantimi i bombës prej Zortës, edhe eliminimi apo ndëshkimi ndaj Gencit. Allah ki round për sëri këtu. I vëmendshëm Zorte në pritje të rotatit ku arriti që të ndëshkoj edhe huan flatrën. Peshojmë një replay të shpejtë, Rigon me këtë super kill në top mid. Double kill aty tjetër në Sherrin. Zorte në double kill në top mid ndaj Rigonit Sinopsit dhe ky super flank play në flatrën edhe Senerin. 4 killa gjithsej të Zortes. Nuk e di çka është ky lojtar. Vazhdoj me njëre Jax atje në Kensin. 5-4 situata për bënen. Një eliminim i shpejt në AVP për Kensit. E ka dhe info tjetër. Kemi një double play AVP këtu prej Rigonit edhe Gensit. E ka info Rigoni për Norvin. Me njerë peshojmë edhe reagimin e flatrës apo tërheshin e ti nga window. Sepse po dihet që kemi një kundërshtar aty në under position. Sinopsi në anën tjetër i vëmendshëm këtu me këtë pozit të sakt në connector. Rigon tërheshje ti nga BX direkte në kitchen. Po hymë edhe në 50 sekund që në këti raundi. Treshja jon apo 4 lojtar aty të bënes. Senergjek, Sinops, Flatro, Brand Jungle, Tiket dhe A-Side. Vazhdon aty ekipa kundërshtare në push të connector këtu. I vëmendshëm Flatro me këtë kill me 5-7. Sinopsi e arrin edhe killin tjetër Flatro dhe Seneri atje në Zortën. Vjen edhe pika e 8 e bënes. Një super round i Bad News Eagles. Mos të harroj me cek atë kill të shpejt. Me njëre po kemi edhe replay në Gensit. Ishte një kill i pastër këtu në top mid dhe eliminimi tjetër i Sinopsit me flashin e Senerit dhe double kill i Flatrës pran konektorit. Iko round për ekipën kundërshtare, kurse ekipa jon si gjithmonë me porositje luksozatje, porcionin e karkalecave, midhjeve, najfar oktapodi, apo ndonjë levrek në tryezën ton. Full buy bënes, full pare gjithandej. Seneri me eliminim të Zortës këtu, Flatro në Gjerrin. 5-3 situata, një change weapon aty mes Gensit dhe Senerit. Flatro nuk ka të ndalur. Për pak sa të kemi një triple kill të Flatros. Sinopsi në trejtë ti. Vazhdon edhe Rigon me këtë push. Pika e 9 për bënen. Aksionet të shpejta nuk po ndalen djemë ton. Është një hype shumë i madh i bënes. Vetë besimi rikthejet. Gjithë shka në anën ton shpresojmë edhe në fitore të këti mape. Më falni të kësaj mape. Double AVP përsëri prej Rigonit dhe Gencit. Kurse peshojmë edhe Flatrën këtu me këtë super lojë të shpejt. Në në tjetër kemi edhe Senerin me këtë push. Unlucky për qazën. Miss shot i Gencit në drejtim të Gjerrit apo Norvit. Flatro me një off angle në A-side. Flatro arrin të ketë eliminimin e dytë. Norvi në Flatron 3-3 situata. Zorte Kensi në stage dhe Tetris. Kurse Norvi atje në dëshkon nga Gensi. 3-2 situata për bënen. Vazhdo plantimi i bombës. Nuk e lejon këtë Rigon man. Çfarë aksione të shpejta të bënes. I vëmendshëm Baba Carlo në jungle. Arrin edhe eliminimin ndaj Zortës aty dhe vjen pika e 10 apo një ngushtim total i rezultatit këtu. Peshojmë edhe njëre këtë replay. Flatro mat kill të shpejt në eps. Një tërheshje ti në A-side aty me një off angle dhe Sinopsi në anën tjetër në jungle në eliminim të Zortës. Me njëre një Iko round prej ekipës Forze këtu. Peshojmë në top mid. Janë drejtuar tashmë edhe në BX ekipa kundërshtare. I vetëm është Gjerri po pret për ndonjë flash të shpejt dhe një kërcim prej window direkt në B-side aty. Vjen edhe flashe këtu prej Gjerrit.
Tërheqje e Xherit së bashku me ekipën e tij në top mid. Ishte një fake aty për ekipës Forze. Peshojmë një rotate nga BO3 tani më në T-spawn dhe në drejtim të A-rampës. Pozicione shumë të mira ku filloj me Senerin në tiket. Gjeks aty me Rigonin së bashku në kitchen. Nuk po e kuptoj këtë pozicion të Gencit dhe Rigonit. Dy ovo po janë në kitchen. Por ta shojmë se çka kanë ndërmend djem tonë të bëjnë. Sinopsi në deep short atje flatro i vetëm në connector. Vazhdojnë të afrohet ekipa kundërshtare në drejtim të isajtit. Një smoke në stairs dhe në jungle. 3 lojtar tjerë pran e palasit. Vazhdon ky push i shpejt i Forze. E ka info tani më Seneri. Allah ki një miss shot i Senerit. Flatrën anën tjetër me një kill. Vazhdon Babashazim. Harxhohet armatimi. Nuk ndalët qaza me 3 kill ekip, 2 thos kompira dhe fitot raundi. Barazim total 11-11. I sakt Babasiqe me flatron. Eliminime të shpejt atje. E potë dhe vet i pa fat ishte Seneri. Ju hargju armatimi, filloj me njerë mitut. Më falni rëst me kep apo me kompira. Një tactical timeout për ekipën Forze. Ju duhet një tactical sepse ka fillu kjo ekip që të humbas në përmap. Nuk po dihet çka po bëhet. Ka po shkojnë zabranje në të gjitha anët. Peshojmë aty njërin prej lojtarëve të ekipës Forze i pozicionuar për në window smoke. Direkte në mid aty është Norvi, i cili tani më ka hedhur edhe smoke në drejtim të window. Është një molotov dhe one way për Gencin. Po frigohen lojtarët e ekipës Forze sepse e ndëgjuan edhe molotovin e Gencit aty pranë windowit dhe kanë menduar se kemi një one way për ekipën tonë. Në anën tjetër peshojmë edhe sinopsin me këtë push të lehtë në Bjeps ku aty gjendet Xherri në pritjet e tij. Po afrohet edhe sinopsi pranë fotelës në anën e majtë të Bjepsit. Kensi ka rrit, po ashtu edhe ai të afrohet aty në connector pranë smokut. Rigon është një rrezik i madh për të sepse nuk e ka këtë info. Vazhdon një pushim i sinopsit këtu. I vëmendshëm Xherri në sinopsin, një molotov në drejtim të Xherrit. Rigoni sakt me këtë trade. Vazhdon treshja tjetër e ekipës Forze në drejtim të Rigonit. Eliminohet edhe Rigoni nga Norvi. Zorte në eliminim të Gencit po ashtu. Flatroj vetëm në rocket position. Seneri në ndim të flatrës. Flatro me Senerin. Zorte i vëmendshëm në flatron. I vetëm tani Babashazim. Seneri këtu me një trejt në Zortën. 2-1 situata për Senerin. E ka infon edhe për shelfin. Në anën tjetër peshojmë po vrapon Kensin e i sajt aty për platimin e bombës. Vazhdon Seneri në ndikje të shelfit. E arrin edhe këtë kill. Një situata. Kensi në jungle, Babashazim në connector. Ka me pos këtë info Seneri. Ta fitoj këtë klash apo jo. Një miss molli prej Senerit këtu. Po pret edhe Kensi në off angle pranë jungle. Nuk e ka info Seneri. Rrezik për qazën, një loj e menqur e Kensit ku ndëshkohet edhe Seneri. Fitot edhe pika 12 prej ekipës Forze. 12-11. Një pik në e përsi ekipa Forze. Peshojmë edhe këtë push të sinopsit. Allaki për Sinqen. Zorte në anën tjetër në eliminim të Gencit direkt atje në isajt dhe eliminimi tjetër në flatrën. I sakt Seneri me këtë double kill, por që i pa fat deri në minutën e fundit për në klash. Vazhdojnë hedhja e utility aty nga ekipa e BNS në top mid behind boxes. Por që peshojmë ekipën Forze me një lojtë të shit, janë të vendosur në B-apps.
dhe në pritje për ndonjë push të Bad News Eagles. Në anën tjetër kemi Rigonin I cili ndodhet I vetëm tani në pillar position. Shelfi ka rritë që të eliminoj Gincin 5 me 4 situata për Forze. E ka infon edhe për sinopsin. Vazhdon edhe Norvi aty me një pozit të palakmueshme në bench. Arrin që të ketë edhe killin tjetër Forze. Ndaj BNS 5 metra situata për ekipën e Rusis. Vazhdoj fleshat në drejtim të Rigonit këtu. Për pak, sa të kemi një double kill të Rigonit në anën tjetër Shelfi. Me këtë pozit. Arrin eliminimin në flatrën. I vetëm tani Seneri nuk ka se qka të bëj. Dhe vjen pika e 13 prej ekipës Forze. Nice try prej djemve. Nuk e pom aksionin. Ta shojmë tani më. Është një full peak në Gincin prej Shelfit. Një tentim për një double kill I Rigonit këtu në deep short. Por edhe kjo loj e fshehur e Shelfit arriti që të ndëshkoj edhe djem ton pran konektorit. Vazhdoj me njerë me roundin tjetër, një loj agresive Gjerrit, një molotov në drejtim të window, një top gun smoke këtu. Peshojmë edhe Senerin me në P250 pran rampës, kurse kemi edhe Gincin në city position, që është me një AVP në dorë, Kensi në Senerin me një one tap, Gjerri në flatrën. 5 metra situata për sëri për Forze, një miss shot I Gincit. Rigoni vetëm në connector, dëshkot edhe baba shfule. 5 me 2 situata, GX Synops pran jungle në pritje të kundërshtarëve. Vazhdon Gjerri me këtë loj agresive. Shpresojmë për një save, edhe pse është shumë e vështirë për Gincin që ta gjej një save të AVP, sepse peshojmë kemi 5 lojtar gjallë të ekipës Forze. Vazhdon Shelfi në bjeps në drejtim të Gincit këtu dhe eliminot edhe Ginci por me një kill ndaj Gjerrit. 14-11 për Forze. E pa besueshme se si nga 11 e patëm edhe një ekonomi shumë të fort në anën tonë, por që 2 raundet të humbura radhazi na kryun edhe 2 raundet tjera të humbura në vazhdim. Një kërcimi shpejt I Shelfit, një tentimi Synopsit për një kill ndaj tij. Vjen edhe Smoky në window kurse peshojmë Kensi po afrot në jep dhe gjeks në pritje për të. A ka me pos një kill të Gincit këtu. Eliminot Synopsin nga Shelfi. Një one tap në Synopsin I vëmendshëm Seneri me këtë kill ndaj Kensit. 4 me 4 situata. Genci me një scout në kërkim për një tag apo një kill të ekipës kundërshtare prej stairs position. Rigon në B-side, flatrën në deep short, Seneri në tiket, GX këtu pranë Senerit. Është një setup këtu prej djemve në City. Vjen edhe Molotovi në drejtim të sandwichit prej Gjerrit. 4 lojtar apo janë vetëm 3 pra rampës kurse Norvi në drejtim të Epsit. 30 sekonda të mbetura, po afron edhe ekipa kundërshtare me këtë execute të shpejt. Vazhdon aty Gjerri së bashku me Zorten. Më falni, po, janë Gjerri këtu. Ndëshkot edhe Gjerri prej Senerit. Vazhdon flatrën me një push në stairs prej konektorit. Vetëm 2 shpia, po jo. Eliminon Zorten flatrën, Norvi në flatrën. Për tresh aty Baba Gens në stilin Florian Miftari Sigal Prishtina Plisat 1987. E përshëndesim edhe vllon ton me zemër të dhe Ardian Bloka Qelin. Zoti është për bleft.
14-12. Shpresojmë për një ngushtim apo barazim të rezultatit për BNN. Pressure down to that palace position with the nades too. And 12 up on the board for B&E. Një change weapon atje ndërmjet Senerit edhe Gencit. Është AVP-ja për Gencin tani të shkëlqej në këtë round dhe ta rikthej BNN aty ku e ka vendin. Double smoke në drejtim të shortit dhe window. Shelfi së bashku me Gencin në top mid position, kurse treshja tjetër këtu pra rampës. Peshojmë edhe flatur me një pozicion aty në balkoni. Vjen edhe ky push i shpejt i Gencit së bashku me Shelfi në drejtim të connector nga catwalk dhe poshtë konektorit këtu. Një kundërpërgjigje Senerit me një molotov aty pranë rampës. Peshojmë edhe Gencin ka rrit që të ketë aty një push në connector, kurse flatër i vëmendshëm në zortën me këtë super kill të shpejt. Genci aty me njerë në trejt të shpejt në flatërën. GX në Norvin, Jerry në Senerin, vazhdon Genci aty. GX me këtë kill në Gencin. E ka dhe infon për Jerry, Shelfi në rigon, 2 me 2 situata, 50 sekunda të mbetura. Është në Fnatic apo opposite default këtu. Jerry me një AK. I pa vëmendshëm Genci, i pa vëmendshëm Baba Genc. Jerry arrin që të ketë një double kill të shpejt përveç Gencit, po ashtu edhe në drejtim të sinopsit. And look at the way that he composed himself there, Jay. Just slow it down. Wait for the fight to be brought. GXX. Peshojmë edhe këtë replay të shpejt të flatrës. Genci në anën tjetër me këtë trejt të shpejt. Eliminimi i Gencit në Norvin dhe Gencin, por që nuk arriti Gencit që të ketë një vëmendje për në shadow position, ku ndodhej edhe pikërisht lojtari Jerry, i cili arriti të përmbyll roundin në favorin e ekipës Forze. Një tactical timeout. Është një tactical timeout në fund për një round të qetë për ekipës Forze, ku ju duhet një fokus 100% apo një loj shumë e qetë e tyre, por të shohim djemt a kanë me arrit të bëjnë do një setup apo si që jemi mësu me po superplayat e tyre. Rigon përsëri i vetëm në B-site atje, flatër me një M4 në window. Një loj e shpejt këtu e Norvit, ku arrin eliminimin e sinopsit GX me këtë rejt. Genci në flatërën në përmjet smokët aty në top mid. Genci në GX përsëri, Rigon të shkohet 4 me një situata për Senerin, rëzi këtu, sepse e ka të vështirë pa bashkësim, 16 me 12. Eliminohen në këtë map. Më falni, është vetëm një humbje, jemi baraz 1-1, sepse e kemi fitoren në denuke për humbjen në Mirage. E falenderojmë edhe Tomasin, CEO-ja i REPUBLEAGUE-s, organizatori kryesor që na ka mundësu me pas edhe Twitch-in live këtu në AGL TV me emnin tim personal dhe flamurin e Shqipnis. Shumë faleminderit, thank you my brother Thomas. Faleminderit edhe Edonit, vllau ton shqiptar që punon në REPUBLEAGUE, po ashtu është organizatori i kësaj lige. Holly Burek, aka Edon Baba. Qështu e ka nikin Edoni, s'kena s'kam i bu Holly Burek. Shumë faleminderit edhe për invite-in që ja keni bu ekipës ton nga Kosova, Bad News Eagles. 1-1 rezultati, mos u largoni miq dhe dashamir. E kemi edhe mapën e fundit në Inferno, është mapa e cila ka me tregu edhe rezultatin e sakt apo fitoren përfundimtare të ekipeve që po ndeshen këtu BNE Forze. Nëse BNE-ja arrin të fitoj kundër Forze në Inferno, atëre kemi me pas direkt placin në gjysëm finale. Po e shikojmë këtu edhe tabelen e qerek finales Mad Lions me eliminim ndaj Mouse NXT.
ku kanë arrit mu kualifiku do me thonë në qerek finale me estatikat, kurse ne po presim ekipën tonë që janë tani 1-1 të kualifikohen në gjysmë finale ku na pret ekipa Fnatic nga Suedia. Mos të harrojmë me cek, jemi të lujtë kundër ekipës të 20 në botë, tani më 19, kurse BNA të shojmë në cilin rank janë 2 vende më poshtë. Ju e dini mirë që javën e kalume, apo para 2 jave, BNA ka qenë në vendin e 19, por Forze ka arrit me fitoret e tyre që të ngritet në 2 pozita më lartë. Jemi duke luajtur me një ekip, muj me thonë, baraz me neve, cilët kanë arrit me kur fitore 2 apo 3 herë radhazi kundër neve. Sot është dita e djemve tonë, na duhet me thonë një hakmarrje kundër ekipës Forze apo ekipës nga Rusia. Mos të foli edhe në shumë mis dhe dashamir, mos t'ja u lodhi kryt. Pjallëshoj Borisin, që të cohuni ku do që ndodheni në për kafene me shoqni, në për shtëpia, ku do që ndodheni, shijojeni muzikën e Borisit.
And a big bounce back from Forze in this best of 3, winning out the opposing map pick and Mirage and taking us to Inferno as the final battleground to decide who will be our 4th and final team through the semi-finals. Dweg, it has been a weird series so far, if I do say so myself. I honestly believe that Forze were going to completely bottle it from the loss over on Nuke. The CT side went far better over on Mirage, and then that T side take control. It does seem encouraging now going into Inferno, but who do you think is the stronger team coming into this map? It has to be Forze. We've seen good results from them in head-to-heads against this B&E side in the past. We've seen some very good mirages from them going into Infernos previously, because look at Inferno. Have the idea that since the major, we've seen 4 best of 3s being played by the Bad News Eagles, none of which have featured Inferno. So it's a what if, it's a question mark. It's been about 6 weeks since we've actually seen them on this map. And that last result was, of course, the Imperial match, which they ultimately got eliminated by, essentially. And the match before that was the Forza side, 16-7. I remind you again how we started off this whole segment and this whole matchup by comparing and contrasting the last match between these 2 teams. That was that Inferno. And it concerns me very deeply, the fact that we've gone this far, because I feel like it was right for the taking for Bad News Eagles, catching this Forza side in a moment of weakness on their own map pick and then going to their own home territory to take full control, but just couldn't quite get it over the finish line. That's not really to take anything away from the Bad News Eagles, though. I honestly think that Forza fought real hard to bring that map back. They definitely did. We saw the way that they had a very good first half, which gave them a massive leg up. Considering how close the scoreline really was, B&E know if we would have put up more of a fight in the first half, we'd probably take it. We'd probably take it as a 2-0, and we look towards our next game. Instead, you're fighting for another map in the series, and knowing it's a map that has been in a previous head-to-head, you've got to step it up and tenfold. Yeah, I don't think that they'll be looking at this in the context of, like, okay, listen, we could have got the 2-0 at the moment. They probably look back on this and say, yeah, actually, no, we probably could have got the 2-0 if we did decently over on Nuke. But at the moment, the focus is all about, again, doing great on Inferno, focusing on this map and knowing the idea that they're coming in the stronger elements in this map, knowing the weak history that the Bad News Eagles have on this map, knowing the fact that they've got the victory already in their back pocket, knowing that they've done such great work against B&E in their last head-to-head on this map. They're looking at this thinking, right, what did we do last time that we can apply to this time, that we can do well for, and just get this series over the finish line, because it probably has gone on for far too long, and we all need to go to bed tonight. So that's the main focus for my money on what the Forza side are going to be doing here. For B&E, what do you think is going on in their minds, Dweg? Probably just focusing up, realizing that this is still a matchup that is for sure winnable, and that getting into that semi-final is not a far-gone conclusion. They just need to kind of execute their own game plan, and that element of surprise, because they haven't played this map in so long, could actually aid them and give them a slight advantage. That's a possibility. The concern is that it's all speculation at this stage from us. Like, we don't actually know if they've done work on this map. We don't know if they've actually practiced it. The only way we're going to find out is to get into it and see what they can really do against this Forza side. And just the history basis does aid Forza. It does aid this team. So for Bad News Eagles, it's all about the startup. CT side looks to be won out by the Forza camp. Yep, that's definitely the case. So that seems to make a lot of sense that this early start is going to be with them. I just hope they don't bottle it as hard as they did over on Nuke. That's the one reservation I have here. They saw that the City side was very good against Enterprise. That was their last matchup that they played on Inferno, their last series that they played in the group stage in that lower bracket final. Had a 10-5 half on CT and had some struggles to close it out. Wasn't the easiest affairs to end up with a 16-14 result, but we did see a very dominant City side, and I'm expecting to see that again. I imagine a very similar case here for them. And back in Forza again, all the way on this one. Let's see whether they can close it out against the boys from the Bad News Eagles and finish off this matchup on a high note. Pistol round again with the CT start coming. Pistol round again with the CT start coming. Rikthehemi Inferno, mapa Decider, edhe e cila kome vendos fituesin e Republigës për në gjysmën finale. Sinopsi me një entry shelfin e Gintin, 4-4 situata, aksionet të shpejta. Flatro në A-site aty, position, Kinsi po afrotit të në short, Rigoni vëmendshëm në Kinsin. Vazhdon kjo lojë agresive e ekipës Forze. Zortën e Rigonin, Shelfi po I bashkan gjitës Zortës në short, Norvin e Library këtu, arrin që të gjenje këndaj sinopsit. Flatro me një trejt të shpejt në Norvin aty, Flatro me double kill. Vazhdon Zortë I vetëm në 20 HP këtu në short, Seneri në pit position, Flatro në first box aty, pranë sajtit, largohet Zortë. Në e përshëndesim edhe Zortën,
me kongën pse ike kur të përzuna lojo nga Rusia. Nice try. 1-0 për BO3. Një round që na duhet shumë. Ju e dini mishdët dashamir, roundet e para e caktojnë goxha shumë edhe fitoret si roundi 2, i 3 e në vazhdim. Peshojmë një triple setup këtu Norvin në City, Rigonon në tjetër ka rriqet të gjenje, entri në zortën atje, sinopsin e gjerrin, 5 metra situata shumë shpejt prej Bad News Eagles. Peshojmë Kensi këtu pran shortit, Norvin në B-side së bashku me Shelfin në second box position. Rigon me një Molotov në sinopsin, po presim shumë shpejt një execute direkt e në B-side prej djemve tonë. Vazhdojnë Molotovat në fourth box dhe triple box, se neri aty në entry. I sakt, Shelfi me këtë kill në të 50 sekundat të mbetëra. Një tërheqje taktike djemve prej B-side aty në A-side, ku i vetëm gjitet Kensi në pritje të BNS. Vazhdon flatro këtu në short me full HP. Por në kërkim të Kensit, i cili po ndodhet në off-angle të backside-it me një kill ndaj Rigonit, sinopsi me njerë me një trejt e shpejt. 3 me 2 situata, shumë qet, pa panik, gjithë shka në kontrol të djemve. Peshojmë Shelfi me Norvin dorë për dore në B-side. But you don't want to force yourself into a trap situation. You want to try and target the easier bomb side, and that's exactly what they're able to do. Even re-smoke off that motor control. GXX is looking out to long. GX flatro sinopsi të mbjetuarit e këti raundi. Po vjen flatro së bashku me Sinqen këtu pran midit në ramp position. Loje qete BNS. Në këtë round ishte një fake e po të dhe ju në B-side me një execute, por me eliminimin e senerit me njëre vjen edhe kalli i sakti Babas Carlo a.k.a. sinopsi ton të dashur, tërheqje e shpejt taktike në drejtim të e-sajtit, ku me njëre gjithçka rikthehet në favorin ton. 2-0 për Bad News Eagles. Jemi në roundin e tret ku ekipa kundërshtare Forze nuk ka ekonomi të mjaftuar. Janë me 3 pistoleta, një Mac-10 dhe MP9 të Shelfit. Një triple setup për sëri nga ona e Forze këtu, kurse në anën tjetër peshojmë lojën agresive të Rigonit. Është Jerry me Norvin aty. Është një fail flash, sepse djemt po afron këtu në banana. Rigon me një headshot në Norvin. Loja sakte Rigonit, mos të arroj me cik Rigonin e kemi njonin prej lojtarve të BNS, i cili banana position është si me kon në Zvicër, në tokt vet atje. Headshoti 2 të Rigonit në Gjerrin, eliminimet të sakta dhe të shpejta prej Babos Fule. Vazhdojnë edhe plantimi i bombës prej senerit. Gjithçka në kontrolën e djemve. Pa panik këtu vjen edhe killi i treti Babos Fule. Nuk e ka këtë fut të Kensit. A ka me qenë një rrezik për djem këtu? Apo jo, seneri vëmendshëm eliminon shumë shpejt edhe Kensin në ruins position. E përshëndesim përsëri edhe Shelfin me kongën, pse ike kur të përzuna, ka shurrej Leoni dashur. I vetëm Shelfi në kërkim të ndonjë save-it, apo duke e kënduar edhe kongën e Cecës ku ka vice. Shpëton Shelfi vetëm një MP9, 5 lojtar gjallë aty të Bad News Eagles. Pika e tret për ekipën ton. Jemi në roundin e 4, shpresojmë të kemi ndonjë execute të sakt apo ndonjë strategji të sakt prej sinopsit.
sepse po e fituam edhe këtë round, do të ketë një dëmtim të madh për ekonominë e ekipës Forze. Vazhdojmë me raundin tjetër, 4 lojtarë të ekipës Forze atje në B-side, kurse 4 sharion në kontroll të second midit këtu. I vetëm është Kensi me një one-way smoke në AFs, ku pranë ti gjitet flatro aty downstairs. Po afrohet edhe flatro pranë smoke këtu. Në anën tjetër Rigoni me Gensin në mid atje me fake smokes. Po vjen edhe një tërheqje e tyre, apo jo, ka vendosur Rigoni që të afrohet solo pick në mid atje. Po afrohem edhe në 50 sekundë në raundit. Gjeksi pozicionuar për në motosmoke këtu. Rigon në boiler tani më position, vjen edhe flash aty për Senerin edhe flatron këtu në AFs. Vazhdon Seneri, nuk e ka info për Kensin. Norvi në flatron, Rigon me një trade, Shelfi në synopsin. Shelfi po ashtu dhe në Rigonin i vetëm është Gensi tani, 1-3 situata, nuk arrin të paktën të ketë një kill ndaj Shelfit. Love that from Shelfi. Just kind of baits his teammates as an example. You know that Kensi's just wanting one, Nori kind of the same. Peshojmë edhe këtë replay, një super call i djemve, por që unlucky sepse e pom që fleshat nuk ishin shumë të sakt për lojtarët kundërshtar. Vazhdojmë me raundin e 5, një AVP për Rigonin tani, jo për Gensin. Të shojmë në stilin Zaifu, a ka me gjithë një kill Rigoni shumë shpejt apo jo. Norvi në pritje të flashit prej Coffins position këtu. I vetëm Rigoni në tentim për një kill atje në drejtim të Norvit. Nuk arrin pa bashkëpullit që ta gjej këtë kill. Vazhdon loja agresive Norvit, një dëmtim i madh për djemtan. Por jo është një kundërpërgjigje shpejt. Sener gjeks të sakt në Norvin Zgjerin. Flatro poshtu në boiler position. Vazhdon flatro me lojtë të shpejt. Një smoke atje në long, Gjeksi vetëm aty në banana, Sener Sinops pran midit po afron nga flatros. Një smoke i Zortes me AVP në ti pran library, direkt e në short. Peshojmë edhe këtë molotov të Gensit në drejtim të Shelfit, i vetëm Shelfi në B-side apo city position, kurse Zorte në library gjindet i vetëm, por i rrezikshëm ky lojtar me AVP në duart e tij. Një blokim i pamjes për të nga Sinopsi apo Genci me moto smoke apo long smoke atje. Vazhdon edhe kontrolla e sajtit aty për banen. Plantimi i bombës prej Babës Shazim. Tërheqje taktike për Zortën dhe Shelfin. Rini se s'juro me nejt hiq. Një tentim për save në ovo për në Zortës dhe Shelfit me një AK atje. Peshojmë edhe Sinop që ka vendos që të afrot shumë shpejt këtu pran Zortës, por që ka me qenë një rrezik i madh për Sinopsin. Ta shumë këtë aksion. Eliminim direkt në Sinopsin prej Zortes. Vjen edhe eksplodimi i C4-shit në A-side. Baba Shazim përshëndetet direkt me Elon Muskin atje, me raketën e ti direkt në han. Nice try prej Senerit. 4-1 për bënen, një super round, ku aksioni i cili na shpëtoi ishte pikërisht ai pas vdekjes së Rigonit. Seneri me një spam through the smoke prej rampës arriti që të eliminoj një lojtar në banana, kurse Genci me Glock në drejtim të Norvit. Vazhdojnë Forze me një one way smoke këtu pranë midit, në anën tjetër flatro ka arrit që të afrohet në car position, një hedhje gjylit e sakt në Gjerrin, i vetëm Gjerri. Nëse kemi me pas një execute të djemve, ka me qenë fatale për Forze. Vazhdon loja shpejt e pënejs, one way smoke, një fail smoke prej djemve këtu në city, rrezik i madh. Vdekje shpejt e Rigonit prej Gjerrit,
Vazhdon Jerry me lojë agresive, e kanë edhe infon për flatrën në pull position. GX i sakt në Norvin atje. Seneri pra confidence position, arrin që të gjej edhe këtë kill në Jerryn. 4 me 3 situata për bënin. Tërheqje përsëri taktike e Forze. Ishte round shumë i sakt, një call shumë i sakt prej sinopsit, sepse e patë edhe ju i vetëmi lojtar që gjinte ishte Jerry në City, ku me njerë arritën eliminimin e ti dhe kontrolën totalit të B-side-it. Vazhdojnë djep në dekje të Kensit, Kensi me double kill, sinopsi me këtë raid, 5 me një për pënën. Kensi will also fall, making the investment very expensive for Forze. Again, he will make it expensive for B&E. But I'm starting to, again, go back to that conversation. Peshojmë edhe këtë replay, një one-way smoke për Kensin. Më falni për Jerryn ishte, por eliminimi i Kensit dhe Senerit arriti që bënëja të ketë një kontrol totalit të B-side-it. Vazhdoj me roundin e 7 këtu, një famas, një EVP, një AK në shelfin, një MP9 në Jerryn dhe vetëm një 5-7 në Norvin. Jo ekonomi shumë e mirë për ekipën kundërshtare, por rrezik i madh nëse e lejojmë që Zorte të gjejë rrugdalje me OVP-n e tij. Peshojmë atje ndëshkohet edhe flatro prej Kensit. Jerry me njerë në Shelfi me double kill të sakt në Senerin dhe Rigonin. Në anën tjetër sinopsi me një flank play këtu në Kensin. Një dy luftimi ashtë për në i sajt. Eliminohet edhe sinopsi i vetëm tani Baba Gens. Ka me rrit Gensit të gjenje save, apo jo. Ishte i vetëm flatro në car position në banana atje. Eliminimi i parë Gensit këtu në Kensin në boiler position. Po flasim për flatrën i cili ishte i vetëm aty që unë dëshkua me një kill dhe shumë shpejt erdh edhe ndima e shelfit në Senerin dhe Rigonin ku arriti të gjenje double kill. Qfar po ndodh këtu me Gensin? Super Gensi jon, por jo, unlucky për të. Nice try për Gensin, i sakt shelfi, e për mbyll roundin me një triple kill të shpejt. Ta shojmë edhe njëre replayin. Më falni, ishte Seneri atje në banana, killin e kishin në second mid për flatrën. Vazhdojmë me roundin e 8 me 3 pistoleta, një AVP të Gensit dhe një AK të Rigonit. Peshojmë një boost këtu në silence mode për Rigonin aty në boiler position ku ofër t'i gjindet Kensi pran midit. Peshojmë edhe këtë lojt të shpejt të Senerit. Shelfi me njëre në trade të shpejt ndaj qazës, por një super kill i ti vetëm me P250 ndaj Jerryt. Vazhdojnë edhe një flash në drejtim të Rigonit këtu pran midit. Është triple setup. Kensi në long, Zorte në short dhe Norvi në dim të ti ku arrin edhe tradin e shpejt ndaj Rigonit edhe killin tjetër ndaj sinopsit. 3 me 2 situata për Forze. I vetëm tani shelfi në off angle këtu rrezik për flatrën. Dëshkohet edhe flatro prej shelfit, vazhdon Kensi në kërkim për një trade. Një no scope prej Gensit, por eliminim i sakti shelfin ndaj tyre. Vjen edhe pika e tret e Forze. Një dëm i madh në ekonominë e djemve. Shpresojmë që mos të bëjnë ndonjë full buy, por një rush të shpejt dhe roundin tjetër të jemi më të saktë në ndonjë call dhe full buy në AVP dhe në AK atë tyre. Tet roundet të luajtura, jemi në roundin e 9, peshojmë Zort aty me një lojë agresive ku arrin që të eliminoj Rigonin. Vazhdon në anën tjetër Jerry përsëri me këtë push të shpejt në banana. I saktë edhe Norvi në Senerin me këtë nejt. Flatro këtu pran midit, Gjex aty me sinopsin, Kensi në flatron.
5-2 situata. Janë në full eco round. Ekipa e bënes. Synopsi këtu. Shkundje e sjalicave në drejtim të Nordit. Gjerri në kërkim të Gencit. I vetëm Genci me nën të shpi. Nësja vlojon me kep a me kompira se nuk na ka met armatim. Vazhdon loja agresive në Gencin. Vjen edhe pika e 4 me njerë për Forze team. So Forze close the gap to a single round between them and BNE. BNE still hold the lead. And they can defend that lead with dëgjojmë edhe komentatorin I cili po tregon që përsëri edhe pse po humbasim raunde jemi në një e përsi me një pik 5-4 për BNE. Të shohim këtë round në vazhdim a kanë me gjetë një rrugë dalje djemta apo jo. Një default play për ekipës Forze. Norvi aty me një flash fallen në gjerrin për I cili nuk po afrohet me një push. Në tjetër Shelfi ka vendos të bëj një push këtu. Flatro arri që të gjej një kill në Kensin edhe pse ishte full info për Shelfit. Zorte me këtë ball bang në Flatron. Sener Gjex pram B-side-it këtu. Super Genci jonë me këtë one tap në Norvin. 3-3 situata. Vazhdon ekipa jonë aty në drejtim të B-side-it. Eliminimi 2 të Gencit në gjerrin 3-2 situata. Shelfi offer cities. Peshojmë edhe zërtën, po bashkan gjitit aty për të. Vjen edhe ky Molotov në drejtim për në pillar position atje. Nga zorte, apo është në triple box më falni një nade pashtu. Saneri në coffins, top. Dark position për Rigonit dhe Genci në pool. Ta shojmë këtë aksion. Eliminim direkt në Shelfin për Sanerit. I vetëm zorte. Olele Majko. Notën e mirë, 6-4. Rigonman eliminim në syt e zortës. Përfundon edhe raundi I 10. Peshojmë edhe këtë replay. Ishte me fat Flatro me atë kill dhe Kencit, sepse e patë edhe vetë me atë push të Shelfit. Ekipa Forze ishin 100% full info për Flatron. Por kundër përgjigja më sakt në këtë round ishte pikërisht ajo e Gencit me double kill në B-side. Vazhdoj me roundin tjetër, Gjex në pritje për zortën, I cili nuk po ndalet me këto solo pika pran midit, Seneri këtu në bell position. Për sëri loja agresive e Forze në drejtim të Bananas. Rigon në pritje të kundërshtarve në ramp position, ku gjitet pashtu sinopsi me Gencin, kurse në anën tjetërën e kemi Flatron në APS, që po pret për ndonjë ndëshkim të lojtarëve të Forze. Vazhdon Flatro me kombinim të hedhjes së utility në drejtim të second midit dhe midit aty. Vazhdojnë djemt pran Bananas, mblidhen të gjithë së bashku, a kemi me pas do një execute apo jo. 2 fleshat të Gencit, një Molotov, një smoke, pashtu të Rigonit dhe Synopsit. Po pritet këtu një execute, por kemi një triple setup të Forze. Ka me qenë një loj e rrezikshme për BNE-n. Vazhdon me flash aty Shelfi, gjerrin anën tjetër, Synopsi në Shelfin. 4-2 situata, Synopsi në killin tjetër. Kenci sakt në Gencin dhe eliminimi nga mbrapa aty I Kencit në Synopsin dhe Gjex. A.K. Genc Kolgecin. Aksione shumë të shpejta, loj shumë e madhe, na duhet me thonë një derbi shumë I madh. Po ndodh këtu në Inferno, eliminime të një pas njëshme nga të dyja ekipet që nuk po ndalen me këto aksione. Vazhdon Jerry aty në boiler peak. Të shojmë Flatro I vetëm në second mid. Ka info në Flatro prej Gencit. Tërheqje Gjerrit së bashku me Shelfin në short position. Është Genci I vetëm në mid. Po pret për ndonjë kill aty, por vjen edhe tërheqja e Gencit së bashku me djemt pranë rampës. Vazhdon këtu
Një push në banana, Norve me këtë off-angle arrin një double kill të shpejt. Rigon me një trade në të, Kensi i vetëm në sandbags. Flatro me këtë super trade në Kensin. Vazhdon loja shpejt e banais. Një smoke në drejtim të Cities. Djanë edhe plantimi i bombës prej Flatros. Në anën tjetër kemi Gjerrin së bashku me Zortën kurse Shelfi në banana position atje. Seneri në dark position, Flatro në pull, Rigon pran bananas. Ta shojmë këtë aksion. Ka me pas një flash për Gjerrin. Apo jo, është vetëm Shelfi cili ka utility. Ta presim. Këtë round aty, i sakt Flatro me këtë kill. Gjerri këtu, Rigon aty, apo më falë është Seneri në Gjerrin dhe double kill i Bubbles Shazim. Super round i Flatros me atë trade të shpejt dhe eliminimin e Shelfit pran bananas dhe me njëra trade të shpejt të Senerit ku arriti që të gjej edhe një double kill të shpejt. Peshojmë edhe një replay këtu. Pikërisht Flatro ishte ai cili eliminoi 2 lojtar shumë shpejt. Pran bananas këtu dhe trade me double kill të Senerit në përmbyllje të roundit dhe pikën fitore ton. Vazhdon sinopsi në drejtim të bananas këtu për kërkim të ndonjë lojtari kundërshtar. Në anën tjetër Flatro po afrohet me super pozicion të rrezikshëm. Ka info për Norvi në anën tjetër, edhe Norvi gjithashtu vjen me një push të shpejt. Dëshkim i madh për bënej këtu, gjendet një kill i sinopsit, por nuk e lejon ekipën e tij prapa Baba Shazim në stilin mixer. Përzirje e brumit të tullumave, Baba Shazim nuk po ndalet. Rigon atje në top force, Rigon man me double kill. Baba shfule ajc, fighter e ka në baby go abalajc. Nuk po ndalet Baba jon, Flatro në anën tjetër. I vetëm tani Kensi në long position. Është vetëm me një MP9, nuk është do një rrezik i madh. Po ashtu djemve nuk ju duhet një ndjekje ndaj tij sepse nuk ka ndonjë armë shumë të shtrenjtë. Shpresojmë që djemt të afrohen në tirem dhe mos ta ndjekin lojtarin Kensi kundërshtar. Super taktik e Bad News Eagles. Kallat e sinopsit nuk kam fjalë për in-game leader Dionis Budecin. Një lojtar që i duhet, muj me thonë, çdo ekipe në botë. Peshojmë tradin e shpejtë të Senerit edhe lojën superiore të Rigonit me këto killa. Vetëm headshot jo në trup. 8-5 për bënën. Vazhdojmë raundi tjetër, një dëmtim i madh i ekonomisë për Forze. Pishojmë aty 4 pistoleta dhe një MP9 të Kensit. Vazhdon këtu Seneri me retake flashes për Flatron në drejtim të bananas ku gjendet aty Norvi së bashku me Gjerrin. Vazhdon Flatro, nuk ndalet këtu. E ka info për këtë boost. Flatro jon me double kill të shpejt. Nuk ndalet Baba Flatrim. E ndjen aty aromën e Ikos. Nuk ndalet Baba jon, full zemër. Triple kill deri më tani Flatros. Shelfi dhe Zorte dorëportore këtu. 4 killa të Flatros. I vetëm Zorte tërheqja e tij direkt në A-site. Vazhdon Kensi në ndjekjet e tij prej në A-ups dhe Seneri në short. Natën e mirë edhe për Zorten, eliminim i shpejt në kokën e tij prej Baba Shazim. 9-5, një rezultat shumë i mirë për ekipën tonë. Besojmë që kanë me arrit fitoren mas sa kohë ndaj ekipës Forze, me cilën kemi pas probleme të mëdha që një kohë të gjatë. Një AVP për Kensin, 4 AK-a, kurse ekipa kundërshtare vetëm me 5 fora. Një triple setup në B-side atje, kurse peshojmë Shelfi i vetëm me një one-way smoke në mid, kurse 4 jon Sener
GX Rigon flatro po afër midit. Ta shojmë këtë aksion i sakt baba shazim. Hapët rruga për BNN. Një smoke në drejtim të Library dhe në arsh. Nga ekipa jon i vetëm është Kensi, duke ju lutur vetëm zotit në këto momente. Flatro Rigon, Kensi sakt në Rigonin, vjen edhe trade i shpejt në Kensin. Rëzik këtu për Kensin, arrin që të gjenjë kill në Norvin, double kill i sakt i Kensit. Ta shojmë Kensin, triple kill i Gjelçkor Kensit. Por fundon edhe ky halftime, 10-5 për Bad News Eagles. Triple setup aty në B-side, por që ndëshkim i madh ishte për ekipën kundërshtare, sepse e patë dhe ju BNA vendosi që të kenë një loj shumë të shpejt në mid me Senerin me 3 kill. Vdekjen e Rigonit në lëng, tradin e Sinopsit në Kensin aty dhe pastaj triple kill i GX babës. Rikthehemi pas pak. Nuk po muj me zë dasha mirë mi përcil të lujtë më sheftas me top, ma bëni halal, shumë shpejt, rikthehemi 2 minuta pauzë. А какой кулдаун, я не понимаю. Они красным снова появятся, я думаю. Ящик можно. Да, куда ты там прошел, собака? Вали его нахуй, давай. Ты жмешь кнопку и все ловушки активируются? Нет, Просто подо мной сейчас упало. А, ну спасибо, понял. Знаешь, когда просто старт начинается. Оп! А что такое? Я раньше быстро бегал, а сейчас медленно. Не расслаблялся. От Артема застрелили. Не пали, Бля! Тихо, тихо. Он меня не видит. А сколько всего здесь уровней, интересно? Эй, что делать? Мало. Не очень много. Какие-то стреляют. Забайщик. Айчин говорит. Я прям как пол вышнил, давай, вот, смотрю, у тебя спереди люди. Это какая-то халява, лол. Так нечестно, дайте мне негев или что-нибудь. Саня. Не, вот это вот главный трип, я хз как это пройти, это просто... А на какой у вас левел, когда вы умираете? На первый. Там и назад. Тут еще автобухопа нет. Все, закончили упражнение. У нас он держит просто. Бегите просто. Там никого нет, там ТП Эндрю. Пусть Андрюха пройдет. За игрока не держишь? Там не только Эндрю, там уже сейчас тебя расстреляют, блядь. Да, не, все, забейте. Кстати, там Норви, да, тоже. Так я же говорю, тебя сейчас расстреляют уже. Тихо, тихо. Я ушел фей. Тихо, тихо. Так я по-умному сделал. Вы, блядь, все сдохли, я просто закрылся падает. А, добейте, там лоб. The last head-to-head between these two teams on Inferno was so one-sided, a 16-7 for Forza, but that is the complete opposite of what we're seeing from Bad News Eagles. 10-5 at the halfway. How has this happened? I don't know. How do we even find a factor that allows this conversation to come through? B&E have often struggled versus Forza in the head-to-heads, winning just 1 out of 4 best-of-3s, losing that best-of-1 and losing a best-of-5. This is the perfect revenge to be able to come back and to take it in a 2-1 victory because, my goodness, they've been impressive in the first half. And on a Forza as well that are completely on form. Sweet revenge stands here for Bad News Eagles. Forza on the T-side pistol have really got to buck their ideas up. Get something, anything, any sort of way into this matchup because they need it right now. Senna's Nay will do some damage towards Kensi. Smoke at ready to try block them from the execution. He's going to need help with some of those rotations, and even Shalfie is wanting to be in a position from Boiler to cut those short players, rotating over to B. Senna's consistently falling back. The issue is now, Jay, is he's got no more util. He's already used it all. Smokes will come down. He was hoping that his util placement was going to be enough to try and hold off against the T-side line, force him to rotate into the 4-man stack, and now dismantle that stack to try to go for the rotation. Flat true, caught off by Shalfie. Zorti gets Senna through the smoke. It's a 5-on-3 in GXX. We'll be able to fight back. Try and get anything towards the back wall of the back site, but just unable to connect the kills themselves.
Even Nori not getting aggressive when he hears that reload. Snopsy diving into the side. Rigon being the last one left to try and see if he can manage anything together. But being good. Nuk arrin që të eliminoj më shumë lojtarë. 10-6 për BNN. Ishte e menduar për ndonjë execute nga second midi në mid prej anës son, për atë arsye i patëm edhe 4 lojtarë pran midit. Unlucky, ndodhen edhe këto miq dhe dashamir, mos u mërzitni qet, pa panik. Vazhdojmë me një full buy aty prej djemve, një tag ndaj zortës prej Gencit, që në anën tjetër e kemi Norvin i vetëm pran bananas. Por sëri me një pik zort aty pran rampës, kurse Shelfin peshohim Jerry dhe Kensi në kontrol totalit të midit dhe second midit. Në anën tjetër kemi Sinopsin dhe Rigonin dyshën tonë në banana apo B-side, GX me një scout aty në lëng, Sener flatro pra shortit. Vazhdojnë këtu ekipa kundërshtare me një smoke në drejtim të longut. Po afron Shelfi së bashku me Gjerrin në kërkim të djemve tanë. Në anën tjetër një rotation i Rigonit prej bis direkte në arch position. Janë edhe një molotov direkte në corner aty. Zorte Shelfi Gjerri. Ta shojmë këtë aksion. Shelfi i sakt në Rigonin. Në anën tjetër flatro po afrot me këtë 5-7 pra shortit. A ka me pos dhe një double kill nga flatro apo jo? Vazhdo flatro me një pik këtu. 3 lojtar në sytë e flatrës. Shelfi në flatrën 4-3 situata. Seneri nër kolic këtu. Arri që të eliminoj Gjerrin, double kill i babës qasim. GX në Shelfin, 3 me një situata për pënen. I vetëm tani Norvi. GX aty me trejt të shpejt dhe fitot raundi i dytë mish dhe dashamir. Një super round që ka me na mundësu rikthimin e shpejt e ekipës son. Blokim total për ekipën kundërshtare. Peshojmë edhe një në replay në shpejt. Flatro vetëm e në kill dhe pozicioni Senerit këtu te kolica e Ëgjës Ismet, ku arriti të eliminoj 2 kundërshtarë dhe vjen trade i shpejt me njerë prej Senerit në, më falni, prej Gencit në drejtim të Norvit. 4 lojtarë pra rampës, i vetëm është Kensi në second mid. Është një full buy prej ekipës Forze. Peshojmë edhe Sinopsin me një dominim total këtu me Rigonin në banana. Vjen edhe killi i pari Rigonit me një spam through dhe smoke aty të sprayt e ti. Kurse Seneri në balcony me një MP9 në pritet të Kensit. Në anën tjetër kemi edhe flatrën me Gensin pran longut në mid. Ka vendos Rigonit të gjej një kill këtu me 2 luftimet e ti të shpejta. Rëzik këtu për babën shfulle. Rigon aty në dëshkon nga Gjerri. Sinopsin me një trejt. Shelfin në Sinopsin. Rëzik tani për bënen. Ta shojmë se qëfar do të ndodhë në këtë aksion. Shumë të shpejt për ekipës Forze. GX i sakt me një headshot në zortën. 3 me 2 situata. Rikthejet apo jo flatro aty Shelfi me këtë super headshot në Gencin. 2 me 2 situata. A kanë me posë infon për flatron ekipa kundërshtare apo jo? Vjen tërheqja e tyre në drejtim të A-side. E ka këtë info flatro, por është një fake. Është një fake për ekipës Forze. Flatro arri që të gjenjë një kill në Kensin. 25 sekunda në ndojnë deri në përfundim të këti raundi. I vetëm tani Shelfi me stilin e ti të frizurës, gishtat në shtiker, mastushit me knife, wash and go, apo head and shoulders. 10 sekunda të mbetura, vjen edhe plantimi i bombës në default position nga Shelfi. Një smoke pran A-side-it, bashkohet aty Seneri me flatrën. Ta shojmë, a ka me pos një retake nga BNE apo jo. Shelfi i sakt në këtë double kill në flatrën e Senerin. Unlucky për BNE.
discipline was sick too. Because if he would have struck straight away onto that MP9, I don't think he gets it. I think the trade is there, set up for center. It's the fact that he waits so long. Për këtë arsye, For B&E, I reckon they're kicking themselves në raundet e dyta apo në ato raundet cilët gjendet ekipa kundërshtare në Eco Bay, më falni, në full Eco apo half Bay, nuk është mirë që të kemi luftime apo solo pika, sepse peshini që dëshkimi po vjen me njëre shumë shpejt, sikurse në rigonin më herët në banana. Over the course of Inferno, but think about where we are. Double eco status, forced by for B&E, 7-11. It's not out of the realm of possibility that Forze come back in. Yeah, listen, I completely understand what you're saying. Vjen pika 7 ekipës Force dhe me njëre And at that point, the deficit is just basically sets the series. loja Such shumë an important round for Forza to win. eftov nga ana jon tani me 5 pistoleta, So they've got it. që kemi me pas shumë vështirë për ndonjë From B&E once again. fitore të këtij raundi. 5-7, P2. Vazhdojnë ekipa Force me një kontroll të bananas apo jo. Vjen një smok aty i rigonit në drejtim të kundërshtarëve. Në anën tjetër peshojmë Zorte së bashku me Norvin dhe Gjerrin pran bananas. Ka me pas një boost për rigonin, është një double nade aty prej senerit të rigonit. Vazhdon qaza jon me këtë support push të shpejt. Dëshkim i shpejt ndaj senerit, unlucky për qazën. Gjerri me info të sakt për rigonin, vazhdojnë Force atje. Arrin një eliminim të shpejt Sinopsi me një headshot në Gjerrin. Në anën tjetër Norvi po afrohet këtu në kërkim të Sinopsit. Vazhdon Norvi aty portej smokut me këtë super headshot ndaj Sinopsit. Flatroj vetëm në solo push. Shelfi i sakt në flatrën dhe Jax tani më në short position. Working off the advantages, taking top banana control as a unit, picking off one another, and Chalfie is consistently leading the charge with the frag counts. GXX is just hoping that he can hold on to the dig, a bit of a runaround going towards A, but he should be able to hold it in spawn. Vazhdon Genci në kërkim për ndonjë kill të ekipës kundërshtare këtu, por peshojmë që Force tani më janë vetëm në mid dhe second mid atje poshtë. Keeping the Kevlar in as well as this hand cannon. Bit of a better basis to work from. Nice try prej djemve. Vjen pika e 8 Power and protection going into the heart. për ekipën kundërshtare. For Forza, they stack up these rounds and start to look towards the cup. 11-8 për Bad News Eagles. Për sëri një Eco round, apo na duhet me thonë një round me pistoleta prej djemve, sepse ishte I round, në fakt I round ishte fatal për shkak që 2 rounde na kushtuan me ekonomi të dobët. Një loj agresive këtu për sëri e Gjerrit dhe Norvit. Vazhdo Norvi me një push. Një super kill i Gencit në të. Në anën tjetër Kensi këtu me një push të shpejt në boiler. Senere dhe flatrën të shkohen nga Kensi, i cili po vazhdo lojën e tij agresive dhe të shpejt. Në anën tjetër Sinopsi e ka këtë info. Nuk e gjuan Shelfin, por që ndëshkot shumë shpejt ngaj. 4 me një situata, i vetëm tani rigoni. Triple kill i Kensit. Vjen pika e 9 për ekipën Force. Tani më kemi një ekonomi më të këfjellë dhe shpresojmë që djem të gjendë një setup apo një kombinim të tyre. Një default play prej djemve, por është vetëm një smoke që ndryshon këtë round nga Genci aty pran midit. Peshojmë Flatro, Genc, Sener në A-side, kurse Rigoni me Sinopsin në B-side. Ndoshta nuk e keni vrejt, por kemi një ndryshim këtu për BO3 në Inferno si City side. Shelfi me këto solo playa të ti arrin përsëri që të ndëshkoj. Në këtë rast ishte Genci cili gjeti vdekjen nga ky lojtar i pa mëshirshëm dhe i pa përshtatshëm për ekipën ton, sikurse në Nuke edhe tani në Inferno me solo pika dhe pushat e tij për te smokave.
Vazhdon executi aty i ekipës Forze, apo është vetëm një fake smoke. Një super boost këtu prej sinopsit në rigonin, ta shojmë këtë aksion, apo arrin shfulja që të gjenjë një double apo triple kill. Vazhdon executi në drejtim të djemve në B-side, flatro në dark position. Double setup këtu i sinopsit dhe rigonit. Flatro i vetëm në dark aty me double kill. Rigon në tjetër, low HP për Norvin. I sak sinopsi, 2 me 1 situata, i vetëm të një Kinsi. Ta shojmë, a kanë me pas këtë info djem për Kinsin apo jo. Seneri në pozicionin tek Bonari i hajratit aty. Rikthehet 360 shkoll në stilin kontrafelq. Eliminon Kinsin dhe fitot pika e 12 për Bad News Eagles. Ta shojmë këtë replay. Shelfi me solo pika aty në mid. Super flatrojon me këtë double kill. Rigon me një push të letë për mos të arrujme edhe sinopsi me këtë spray through the smoke, ku arriti që të gjej killin në Norvin që ishte në low HP prej rigonit. Vazhdojnë djem apo edhe shpresojnë për ta një hype apo vetë besim që kam jau sjell ky round dhe të kemi një rikthim dominues të tyre. Peshojnë flatrën këtu pranë bojlerit, ka info Kinsi. Rëzik për flatrën, vazhdo ky push i sinopsit. Kontrol total aty i rigonit dhe babësiqe. Zabranje në banana për ekipën Forze. Është edhe një hedhje e gjylit e sakt e Senerit aty. Pjo prezentoj edhe një herë lojtarin e ri në vend Majlinda Kelmendit judo. Peqojmë Sener Mamutin në Olimpiad për hedhje e gjylit 400 metra e tenalt. Baba Qazim në as një round nuk pjahush nejdave të ti. Vazhdon aksioni i shpejt i Forze. Shelfi në Senerin ka rrit një headshot të shpejt. Gjesh këtu në off-angle të lungut. Rëzik për Kinsi sepse kanë arrit që të kenë një info për të. Vazhdon edhe loja agresive e Shelfit. Në Ajax ku dëshkot edhe Kinsi është i vetëm me 5 HP. Tani më kemi flatrën në balcony position, rëzik për flatron. Vazhdon një push i shpejt i Kinsit. Flatro me një trade. Flatro me double kill. Vazhdon flatro këtu. Flatro me triple kill. Shelfi me një trade dhe flatron. 20 sekunda të mbetura. Rigon man kundër Shelfit. Eke frizura 2021. Si mishti i gishtat në shtiker. Një smoke në drejtim të rigonit. Vazhdo rigoni këtu. Është një fake, dikoj më falni. Rigon ma në Shelfin. Edhe ky dëshkot nga frizura jone dashur. Shelfi na përshëndet me shamponin e ti Head and Shoulders apo naj Wash and Go për shpis. Raundi sakt na duhet me pranu prej këtij lojtari. Mos harroj me cek që nga fillimi i këtij BO3 Shelfi është lojtari me shumë impact killa dhe fitore të shumta të raundeve qysh nga nuke në Mirage dhe tani në Inferno. I vetëm sinopsi behind the wall këtu. Vazhdon loja agresive dajti. Një Zeus aty dispeqerat në kek. I përshëndesim aty me një herë me këtë stil të Zeusit. I sakt baba sinops në rritje të ekonomisë për të në anën tjetër peshojnë masakrën e Zërtës në djemë tanë. Triple kill i Zërtës. I vetëm tani baba shfullen dëshkot edhe ky. Vjen me njerë edhe në gushtimi i rezultatit. 12 me 11. Rëzik i madh. Pas humbjes të ati raundi nuk arrita me kuptu se si Shelfi ishte i sakt në atë klash me rigonin. E pa besushme, por ndodhen edhe këto. Një replay aty për ekipën kundërshtare të sakt në killa. Gjerri në trade, pastaj zote ma triple kill në mid. 2 retake flesha prej Norvit. Po afrohen këtu ekipa kundërshtare Gjerri. Në kërkim të killit, por ndëshkon nga sinopsi. Zorte me njëre po afrohet. Por ndo një trade, por largot edhe sinopsi. Tërheqje e ti në ruins atje. Peshojme edhe flatrën në long më falni position. Kurse Seneri me Ginsin me double setup në Ajax.
tërheqja e tyre çfarë bad timing. Në anën tjetër kemi edhe një boost për Zortën që ka me qenë rrezik këtu, por shpatën për pak aty Sinopsi në Coffins. I shpatën koka babësin që nga Zorte ishte vetëm në 22 HP babasin që po mblidhet edhe ekipa e Forze e kam vendos tani më për një execute në B-side ku aty gjindën Rigon Sinopsi së bashku në Coffins position. 40 sekonda të mbetura. Vazhdon loja e Forze aty në drejtim të B-side-it. One way për Rigonin këtu në Coffins position. Vazhdon këtu Rigon me një kill. Nordhi me trade në Sinopsin dhe Rigonin double kill I shpejt I ti. Flatroj sakt në këtë kill të shelfit. Nuk arrin ekipa kundërtare që të gjej një plantim të bombës. Zorte në banana position. Kurse në anën tjetër peshojmë një lojë të shpejt të Gencit. Dë shkot edhe Genci nga Zorte. Zorte, seneri sakt në Zorten. Vazhdon loja e BNS. I vetëm tani Norvi. Fake plan nga ky lojtar. Fake plan aty Norvi dhe seneri me këtë trejt të shpejt. 13 me 11. Shpëtën BNA për sëri për pak. Me këtë super clash apo super trejt të seneri dhe loja e menqyre flatrës. Të shojmë edhe një replay në shpejt. Sinopsi me këtë super entry. Rigoni pa fat, sepse mbeti pa plumba në M4-shin e ti. Genci në stilin qka o ka bu që të sëshëm ka disen dhe seneri në trejt të shpejt. Vjen një tactical timeout atje prej Steklës, e përshëndesim edhe Klestin Kola, Qunj Flori dhe super trainer. Klesti të ruajt zoti, o vlau jon nga Vlora. 13 me 11 për BNN. Pashtu edhe një përshëndetje speciale për Lëri Kjashanicën Gazeta Blitz që nuk po nalet. Tu na bu share gjithandej Twitchin ton apo kanalin tim personal twitch.tv/Gjoci 1 metër e një zhilet. Vazhdojmë me roundin tjetër aty. Norvi me default molly në banana në pritjet të ti si gjithmonë Sinops Rigon. Kurse peshojmë po afrot ekipa Forze në drejtim të midit. I vetëm flatron këtu. Rrezik për flatron. Nuk arrin që të gjendë një kill. 20 HP për qerin. Një flick shot I Gencit këtu. Dëshkot edhe Genci. Vazhdo loja shpejt e Forze. Kontrollim total këtu në A-side. Kurse një flank play këtu prej Senerit. Arrin një kill direkt në gjerin. Në tjetër babasin që me mikserën duart e ti. Një super kill I shpejt aty në Norvin. Seneri me këtë rej. 2 me një situata. Natën e mirë. Arrivederci Roma. La kunoqe Rigon baba. E përmbyll këtë round shumë shpejt me fitoren për BNN. 14-11 për ekipën ton. Trejda të shpejt edhe pse ishte I pa fat aty flatrën në mid. Me atë super pozicion. Më fali, na duhet me thonë një pozicion I pavolitshëm në këtë rast. Sepse ishte në mes të mesit I vetëm flatro, por që ekipa shumë shpejt Genci me një trade. Seneri me killin tjetër në graveyard. Sinopsi në anën tjetër. Seneri për sëri dhe Rigon man në përmbyllje të roundit. Qfar bëneje këtu po na knashën syt. Gjdo dit e ma shumë prej ekipës son të madhe. Një boost aty për Gencin për pak sa të gjej një kill direkt në ramp për Zorten. E shojmë edhe retaken e bananas me utility me një kombinim aty, një molotov, një smoke edhe pak biber të kush. Një nade në drejtim të car position prej flatrës. Në anën tjetër po afron ekipa Forze. Janë në kërkim për ndonjë entry kill të djemve tanë, por e panë që nuk ka buktu. Apo jo, ta shojmë deri në fund. Kam vendos me bo një rotate direkt në A-side. Apo jo. Double molly për sëri. Double smoke për retake të bananas prej Rigonit dhe Sinopsit. Një fake flash peshojmë këtu në drejtim të ekipës Forze, ku e kam vendos përfundimisht të hynë
në execute B-side. Vazhdojnë ekipa Forze. Rigon apo më falni është Sinopsi këtu në coffins position. Rigoni në boost pranë triple boxit këtu. Sinopsi atje me triple kill. Carlo Ancelotti ekipa son. Nuk ka të ndalur ky njeri. Apo do një gale, apo do në entry, apo do në support, aq ka të dush, o baba jon. Peshojmë aty shelfin, nuk i ka met frizurës ton, kur gjo, vesh me hi librari, me mor najfar libri, gjerës fishtës, gue, pici gue, i vetëm shelfi, në pit position, dë shkohet edhe flatro, por vjen edhe trade i shpejt i Sinopsit. 15 me 11 për bënejnë. Gjithë shka në favorin ton, peshojmë një dëmtim të madh të ekonomisë e ekipës kundërshtare. Ju duhet djemve një loj shumë e qitë dhe sigurt, sepse ky është raundi vendimtar dhe hakmarrja e Bad News Eagles që që nga fillimi i vitit nuk kemi arrit që të korrim fitore ndaj ekipës Forze. Një kërcim dallëndyshe këtu, Michael Phelps i ekipës son GX në mid aty, full vision me OVP në ti, vjen edhe një molotov i Senerit. Dominim total apo kontrol total aty në banana pejtjeve. Vazhdon ekipa Forze, 3 lojtarë të tyre në APS. Zorte në second mid, kurse Kinsey i vetëm, apo më falni është gjeri atje në ramp position. Po pozicionot ekipa kundërshtare me utility. Vjen edhe një flash i sakt për flatrën. Unlucky për vllon ton. Low HP ekipa e Forze atje me Nordin dhe Shelfin së bashku. Peshojmë edhe tërheqjen e tyre direkt e në banana për në B-side. Por mos të harroj me cek se ekipa Forze nuk e ka as një smoke. Por tani kanë edhe një smoke, zërte. E kanë një smoke aty, vazhdo në pushit të ri shpejt, Jerry, Sinopsi aty! Triple kill, 4 killa të Sinopsit! 2 me 1 si do të i vetëm Jerry! Vazhdo në pushit shpejt i Rigonit! O, fërti, është edhe gitëse me një change weapon e AK këtu, Rigon man! 16 me 11! Për shëndetat edhe ekipa nga Rusia, Forze team i Dinawi Pizdjec. Davaj suka blet. Për shëndetje të ngrata për ekipën nga Rusia atje. Më në fund erdhe edhe hakmarrja për kundër kësaj ekipe. Edhe rikthimi i